Mirëmbrëma të gjithëve. Parlamenti sot pasdite aprovoi një rezolut vetëm me votat e shumicës qeverise, një rezolut për një sër reformash dhe ku një nga kryesoret ishte mbështetja e reformës dhe sistemit të drejtësisë. U kundërshtua nga opozita duke thënë se kjo është një mënyrë për të vënë në kontroll sistemin e drejtësisë dhe institucionin më të rëndësishëm të saj, prokurorin e posaçme të kundër korrupsionit. Përse kemi arritur në këtë pikë? Çfarë nënkupton kjo rezolutë dhe mbi të gjitha cilat janë produktet e reformës në drejtësi, si dhe a ka nevojë Shqipëria për pakte të tjera, për rezoluta të tjera për të tejkaluar këtë situatë në të cilën ndodhemi? Për këtë do të flasim në pjesën e parë të këtij emisioni. Ndërkohë në pjesën e dytë të këtij emisioni do të flasim për një temë teje të prekshme. Javën e kaluar u bë publik një skandal i organizuar nga disa subjekte të mikrokredisë dhe nga disa shoqata përmbaruese, të cilat pothuajse në kufit e mashtrimit kanë përvetësuar 10 milion euro të 10 mira qytetarëve. Ndërkohë, po e nisim debatin këtu në studio me zotin Bozdo, antarin e kryesisë Partisë Demokratike. Zoti Bozdo, përse votuat kundër kësaj rezolute? Në qëllimi i saj ishte, në tekst ishte duke një tekst korekt, ajo që themi të gjithë. Nuk ishte problemi të teksti, se sa tek konteksti ku shfaqe e rezoluta, ku ndërtua rezoluta dhe tek propozuesi i saj. Besoj që të gjithë e kuptojmë që as korrupsioni dhe as drejtësia as luftohen me projekt rezoluta dhe as ndihmohen me projekt rezoluta. Luftohen me vepra konkrete dhe në këtë rast korrupsioni është barë 100% e qeverisë. Qeveria është përgjegjëse 100% për të luftuar korrupsionin, dhe drejtësia ndihmohet po me akte dhe veprime konkrete. Dhe këtu përsëri që është qeveria e cila me aktet, me veprimet apo mos veprimet e saj, mund të ndihmoj reformën e drejtësi, apo mund të qoja të ndritim tjetër. Mbi gjitha, ata që propozonin, Edi Rama, kabineti ti, elita politike e Partisë Socialiste, janë të damkosur në dekadën e të mërshme të turpit të asaj që shumë njërës e quajnë korupcion. Unë personalisht mendoj që fjala korupcion, cilësimi korupcion nuk ka më sens në mënyrën se si përdoret. Ky nuk është korupcion. Korupcion ka pasur çdo qeveri shqiptare deri në vitin 2013. Këtu kemi të bëjmë me një skemë të madhe të grabitjes së pronës publike, grabitjes së pasurisë publike, grabitjes së publikes dhe zhbërjes së shtetit. Nuk është korrupsion një kontratë e partneritetit publik-privat e cila edhe pse lajmërohet nga opozita që është korruptive, vijon dhe ekzekutohet ende. Nga janari deri në maj të këtij viti janë dispursuar në mënyrë tragjike, do thoja, as ironike jo, 4.4 milion euro për incineratorin e Tiranës, i cili vazhdon dhe nuk ekziston. Këtu nuk kemi të bëjmë me korrupsion, këtu kemi të bëjmë me grabitje të pronës publike. Siç grabiten pronat e jugut me investitorë strategjik, siç po bëhet gati të grabiten dhe pronat në veri me investitorë strategjik, siç grabiten, jemi grabitur me të gjitha llojet e kontratave të PPP-s, me kompanitë 5D të Bashkisë Tiranë dhe kompani tjera të cilat se e njëjta skemë është përdorur edhe në bashki tjera. Tjeni të sigurt, besoj shpejt ne do kemi mundësi që t'i elaborojmë më tutje këto. Pra, nuk kemi të bëjmë me korrupsion, kemi të bëjmë me grabitje dhe grabitësit sot në mënyrë të paimagjinueshme erdhën dhe u zotuan që sot e tutje do luftonin korrupsionin. Erdhën dhe thanë që kjo është një rezolutë e cila pritet me padurim nga BE-ja, a thua se kjo rezolutë e fut Shqipërinë në BE, e ishte gjëja më qesharake, i kërkohet opozitës votohet rezoluta dhe propozuesit janë grabitësit më të mëdhej në historinë moderne të Shqipërisë, që vazhdojnë grabisin edhe pse lakrat kanë dalë në shesh. E gjitha kjo nuk mund të konceptohet që opozita, Partia Demokratike,
ti shkon të mbrapa një iniciative tillë, kur ne e dim se kush janë propozuesit, ne e dim se kush janë përfituesit, dhe ne e dim që kjo rezolutë, si çdo gjë tjetër, ngjeret në letër dhe është një makiazh, një make-up sa për të thënë që ne bëm edhe këtë që bëm. Rama, sot ta dojnë që akuza që na bën Partia Demokratike, se ne përmes kësaj rezolute dhe ngritje se një komisioni për zbatimin e saj, kërkojmë të vëmë në kontrol SPAK-un, kjo akuzë është e vërtetë. Kur lexuat këtë tekstin, a u bindet dohën që e kishit avancuar pak dohën dozën që realisht dohën këtu, po është vetëm një deklaratë e vullnetit mirë dhe dohën dha garanci se SPAK-u, pavarësia e SPAK-ut nuk do preket. Shikoni, nuk më intereson fare çfarë garanci jep Edi Rama në foltorin publike. Unë e kam dëgjuar Edi Ramën të betohet dhe përbetohet për luftë kundër korrupsionit, për drejtësi të pavarur në këto 10 vite. E kam dëgjuar që të flasë për investitor strategjik, e kam dëgjuar të jetë betuar që në grupin e tij parlamentar nuk ka asnjë njerëz me prejardhje kriminale, ka dalë absolutisht e kundërta. E kam dëgjuar të flasë që vinte dorën zjarr që votat nuk i vithte. Ja mjaftojnë vetëm disa përgjime të rrjedhura nga çështja, nga operacioni Metamorfoza e SPAK-ut për të kuptuar që të njëjtat personazhe ndoshta një vit më vonë flasin për shitblerjet e votave në nivel politik. Mjaftojnë dosjet 339 dhe 184, mjaftojnë gjitha. Unë Edi Ramën e kam dëgjuar të flasë shumë gjëra. Pyetja ishte pse Partia Demokratike nuk voton një rezolut të tillë. Nuk votojmë në një rezolut të tillë e cila merr përsipër të shplaj grabitjen e Shqipërisë. Nuk voton Partia Demokratike një rezolut që propozohet nga grabitësit, nga ata që e kanë mbushur sallën e parlamentit me kriminal, nga ata që e kanë mbushur pushtetin lokal me kriminal, nga ata që përdorin bandat për të vjedhur vota. Dhe sot kujtohen të bëjnë një rezolut për të thënë që ne do ta luftojmë korrupsionin, por ne gjithashtu edhe SPAK-un nuk duam që t'i vëmë fre. Të gjitha këto janë konsum politik. Partia Demokratike, çdo opozit po të ishte, nuk do të ishte dakord për të votuar këtë rezolutë. Më unë besoj se kjo është shumë e qartë. E qartë. Në studio bashkë me ne sonte është edhe kolegu im prej dekadash, zoti Mentor Kikia. Mentor, kënaqësi që je sërish në studio. Gjithashtu. Një koment para prak për çfarë ndodhi sot parlamentin. Si e gjykon tekstin dhe si e qëndron qëndrimin e palëve në ndaj kësaj rezolute? Teksti në pamjet parashtjoshës. Dhe nëse do jesh në qytetari thjesht që shikon debatin parlamentar nga televizori, shtëpis apo i kafenes, thua po çdreqin kanë këta që nuk bashkëpunojnë me njëri tjetrin, për të mirën e popullit, për të mirën e adheut, për të mirë qeverisë, për të luftuar korrupsionin, për ta bërë drejtësinë më funksionale. Pse s'bashkëpunojnë? Parë në këtë këndvështrim, pra është një situatë mbushur pak me doza populizmi. Rezoluta ka tre pika: mirëqeverisjen, antikorrupsionin, funksionimin e shtetit ligjor pra të drejtësisë. Por ajo që mendoj që ka nxitur votën kundër të opozitës përveç dozave të larta të mosbesimit, siç tha dhe zoti Bozo, është edhe fakti që mungonin veprimet konkrete, pra çfarë parashikon të bëhet në kuadër të kësaj rezolute. Pra do ngritë i komisioni, çfarë do bëjë ky komisioni? Qofse flasim për instrumentin e parë të nismës, mirëqeverisja. Qeverisja është detyra e atij që ka shumicën, që këtu mbyllet kapitulli. Lufta kundër korrupsionit. Korrupsioni luftohet përmes mekanizmave që janë sërish në dorën e qeverisë, luftohet edhe përmes drejtësisë që është një institucion i pavarur. Nëse qeveria do prodhojë instrumenta të tjerë mbështetës për këto, të cilat s'mund të jenë as gjë tjetër përveç të ligje, mund të çojmë parlamentin. Nëse opozita nuk i voton, atëherë opozita nuk është duke bashkëpunuar. Çështja e drejtësisë, nëse SPAK-u ka nevojë për të mbështetur me instrumenta të tjerë ligjor, së pari do duhen ekzaminuar. Për çfarë ka nevojë SPAK-u më shumë se sa? Prokurori i SPAK-ut në seancën raportuese që ishin komisionin e ligjeve tha: "Dua më shumë prokuror, se s'ia dalin dot punës." Po jep ja. Kjo është mbështetje që doj. Tha që duam garanci, sepse po përballemi me krimin, me trafikun, me korrupsionin. Dhe pastaj se kur ta mbaroj mandatin, ku do dalim? Nga stacionat e autobusit? Çka garanci e kemi për jetën? Për atëherë, jep edhe këtu garanci. Këto janë që kërkon ai. Pastaj nëse ligjvënësi identifikon të tjerë
probleme që ka nevojë për të zgjidhur në mënyrë ligjore, fillimisht besoj që duhen bërë identifikimi i problemeve dhe pastaj të zgjidhësh ato me bashkëpunim. Kështu që për te jehonës që ka në dimensionin politik dhe populist rezoluta, të gjithë hapësirat e tjera për të bashkëpunuar në luftën kundër korrupsionit dhe për të mbështetur drejtsinë janë po aty dhe mjafton të ketë produkte konkrete. A, nëse nesër aty do shkojë një draft ku qeveria thotë, hajde të luftojmë korrupsionin dhe bëjmë gjë, po opozita nuk pranon, atëherë ke plotësisht drejt thua që ta nuk janë për të bashkëpunuar kundër korrupsionit. Okej. Në studio është edhe avokati i njohur, ish deputeti, ish kryetari i komisionit parlamentar të legjislacionit, zoti Sokol Azizaj. Zoti Azizaj, mirëmbrëma, faleminderit për ngjarjen. Faleminderit ju. Ju keni ndjekur don raportimin e kryetarit të SPAK-ut, zhvillimet më të fundit si në sistemin e drejtësisë, po dhe ato në parlament, gjithashtu, a ka nevojë për një përforcim, për një mbështetje, për një suport më të madh don drejtësia dhe SPAK-u kryesisht dhe për çfarë nga politika? Në raport me rezolutën sotme. Apo. Po në raport me rezultatin e sotme. Shiko, ajo çka unë nuk dua të flas është problemi i pjesës së parë të rezolutës. Se po ta shikoni me vëmendje, çdo gjë bëhet në emër të dialogut politik. E vetmja gjë që nuk ekziston në Shqipëri, ha? Po ta shikosh pasaj në termat brenda ligjor, dy janë elementët më themelor të rezolutës, është neni 3 dhe neni 7. Neni 3 që jep fuqi komisioni që do krijohet për shkak të rezolutës, i cili do ketë disa detyra, mbikëqyrjen, menaxhimin, administrimin, kontrollin, identifikimin e problemeve që kanë që nga organet legjislatuese deri tek komisionet kuvendore, ministrit, etj. Etj. Ajo për të cilën mua më duket që është e tepërt. Do të thotë që krijohet një komision i cili prevalon në fuqi mbi të gjitha komisionet kuvendore. Që do të thotë në gjunë dhe terminologjinë tonë në kuptimin juridik, mungon karakteri proporcional i raportit midis këtij komisioni mbikëqyrës dhe komisioneve të tjera parlamentare. Momenti i dytë është që duke sjellë në vështrime kështu të përgjithshme kufijtë ose të pakufizuar autoritetin e këtij komisioni, mua më duket se prishën në radhët edhe brenda administrimit që ka qeveria vet. Brenda administrimit që ose detyrave që ka kuvendi dhe komisionet e kuvendit. Duke i dhënë fuqi një komisioni i cili po ta shikosh rregulloren e kuvendit, koha e ekzistencës dhe funksionimit të tij është jo më shumë se 15 muaj. Po ta shikosh edhe këtë këndvështrim, që ata duhet t'japin edhe të raportojnë para byrosë kuvendit, është në rregulloren e kuvendit. Kufiri 15 muaj i kalon kohën e ekzistencës së këtij kuvendi. Kështu që kjo më bën të dyshoj në pikpamjen edhe ligjore dhe ma deformon që ka të idenë e mirë e të qenit i një komisioni në mbështetje drejtësisë. Pasaj sa i përket strukturës posaçme, unë mendoj që kjo strukturë për shkak të edhe qefit të tyre, po ta themi kështu, është dimensionuar që ndryshe. Në të kuptim, si është dimensionuar ndryshe? Edhe ta themon, kjo strukturë u krijua për, edhe nga emri saj, po ta shikoni, është kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Po ta shikoni, numri më i madh i çështjeve, çka sa ta raportoj ndryshe, numri më i madh i çështjeve çka unë konstatoj, është më tepër nga strukturat kriminale, pra nga veprimtari kriminale në kuadrën e strukturës siç është trafiku lëndë narkotikëve, etj. Se sa i jetimit që po bën kjo strukturë në fushën e korrupsionit. Edhe gjithashtu gjykata shkallë së parë, çka se rezultati që dha drejtuesi i SPAK-ut, sikur i mëshoi këtë nga kundër korrupsionit. Mendoj që atë do deshte mbështetje me numër të madh, por mënyra se si është ka ardhur ajo risi në ligjin për këtë strukturë, e kufizon numrin kushtetueshmërisht dhe numrin e prokurorëve atje. A mund të mbështesë ky komision, ky
komision i madh ndryshimet kushtetuese, ne, sepse duhet ndryshoj kushtetuta. Ne nuk jemi në kushtin më të mirë të ndryshimit kushtetutës, sepse dihet që kushtetuta, din gjithë zotërinë tu, kërkon shumicë të cilësuar. Gjithë të cilën në 93 vota, nga 120. Ai nuk e ka. Kështu që në kushtet kur edhe ligji organik kërkon shumicë prej 84 veta, kështu që të dyja nuk i ka majoranca, kështu që në këtë kuptim, është një fakt tjetër që nuk e ndihmon majorancën për të kryer misionin e vet ky komision kështu butaforik. Në këto kushte unë nuk është se besoj duke parë termat. Por besoj te një gjë që ta që merren me politikë ndoshta ose e dinë edhe nuk e thon ose nuk u ka vajtur mendja. Në përvojën prej 12-13 vite sa u bë Rama në pushtet. U bë nga 2013 deri tani 11 vite, ha. Po ta shikoni, njëherë në 2 vjet ndryshon emrat e ministrisë. Njëherë bën ministria Njeri bashkon, njeri ndan, njeri... Dhe ekonomis, pasaj fut sportet, nëzirë arsimin, pasaj kulturën. Kjo është përvoj që e ka nga bashkia i njëri ko. Dhe normalisht duke i disproporcionuar të gjitha degët ose drejtorit brenda një ministri dhe duke e shqitur një ministri e tjetër, unë betë vigilenca e autoriteteve që merën me mbikëqyrjen dhe kontrolin e tyre, dhe rritet aftësia dhe mundësia për të abuzuar me letrat kur vinë nga njëra ministri në ministri tjetër. Ai që ka punuar në një ministri e di shumë mirë, por kur bëhet evadimi i letrave nga njëra ministri në ministrin tjetër dhe evadimi i drejtorisë në ministri të ndryshme. Kështu që kjo do ngjeret vetëm në këtë drejtim. Dhe mendoj që deri në fund të 2025 kur bën zgjedhje 2025-ën, ai do bëjë ndonjë ndryshim kështu brenda Ministrisë së Ekonomisë, do heqë sportet, do t'ia çojë një ministri e tre. Dhe gjithë këj komision dhe i shërbej vetëm sa gjëja. Në raport me drejtsin a i nuk ka që bënë më, sepse gjdo raport që ngrijet me drejtsin, me strukturën e përsashme dhe me gjukatën, është raport kushtetues. Dhe është një... Sa i përket pasaj mbiqyrjes sa organeve drejtsis dhe organeve tjera rizë batuse, mund të bëjë presionin politik në kuvënd, akses që e ka dhe tani kuvëndi, dhe përta vini reju, Komisioni Ligje Kur Triti Drejtusin e Spakut, qoftë në njërë mënyrë, qoftë në mënyrën tjetër, qoftë nga opozita, qoftë nga majoranca, me gjithë se pjesa me madhe majorancës ishte në elagur para drejtusit, sepse janë gjithë në jetim, e u vendosën presion për çështjet e jetimit. Dhe e treta që është, po kështu, nuk mendoj në këtë lloj trysnie politike që edhe Spaku të vijoj në mënyrë kushtetuese dhe ligjore në mënyrë korekte. Shpeshherë ata, qoftë edhe nga zhvillimi, qoftë nga dëshira, qoftë edhe nga dashuria që kanë për profesionin, nëse do ta quajmë kështu, gabojnë në raport me lirinë dhe drejtat e qytetarëve, gabojnë, vendimet e tyre janë në pjesën më të madhe jo në referenca kushtetuese. Bashkëpunimi prokurorisë gjykatë është alarmant në kufi të mohimit të së drejtës së individëve që janë në procese gjyqësore, qoftë ata ta ashtu quajtur kriminal, qoftë e dyshuar. Kjo është shumë e rëndësishme, jo për shkak të thënies latine që më mirë një i shumë të dënuar jashtë edhe sa një i pafajshëm brenda, por në kuptimin e së drejtës ka deformuar në një farë mënyrë edhe proceset gjyqësore që bën të njashme, por edhe pa standard. Kështu që raporti që ngrihet midis Spakut që ka filluar me furi të madhe ndaj korrupsionit, gjë të cilën ne jemi dakord, por edhe ana tjetër jemi dakord që edhe ata kanë drejtat e tyre për të dëgjuar, për të hetuar në mënyrë korrekte dhe referuar një proces i rregullt ligjor. Këtë lloj tabloje në raport me ligjin, këtë lloj tabloje në raport me rezolutën e sotme, unë nuk e shikoj të pasqyruar shumë. Megjithatë, kjo majorancë për shkak të numrit 72 duan ato për të kaluar, do u kaluam me 76. Mund të realizojë çdo lloj rezolute, por në themel edhe në etimologji, koncepti rezolute është për kujdesje. Se për çfarë do përkujdeset ky komision, unë nuk e di, sepse ai s'ka as fuqi kushtetuese dhe kjo majorancë nuk ka më forcë kushtetuese për ndryshuar kushtetutën dhe ligjet organike. I ftuari i fundit për sot është zoti Endri Shabani i Lëvizjes Bashk. Zoti Shabani,
Mirë mbrëma, kënaqësi që jeni në studio. Mirë mbrëma, nisma thurje. Thurje, më falë, ndjesë se nga trova. Një koment të shkurtër para prak për rezolutën, ndoqët? Po, unë besoj që është proces më afatgjatë, pra nuk besoj që ai ka, është si më thënë, dramë me një akt. Ky është akti i parë, në këtë pikë s'ka asnjë lloj influence. Unë kam frikë që aktet e tjera nuk do luhen vetëm nga Rama. Sepse praktikisht, unë besoj që qëllimi i afatgjat këtu është praktikisht ndryshoj kushtetutën, të pezulloj punën e Spakut ose të pengoj punën e Spakut dhe që ta arrij këtë, padyshim që ati do t'i duhen 94 votat, cilat nuk i ka, dhe në këtë rast mund t'i gjej aty ku gjeti votat për amnistin, që në fakt do përbën besoj shqetësimi kryesor të atyre që duan që në Shqipëri të kemi fundin e pandëshkueshmërisë. Sepse pyetja që shtroj unë është kush është qëllimi i gjithës kësaj? Pra pse tani dhe pse duhet ndryshime ligjore? Pra pse tani, nëse meraku është që të konsolidohet reforma në drejtësi, pse tani? Reforma në drejtësi tani ka shkelur në territore që nuk ishte shkelur për 30 vjet. Pra ne tani kemi parë që të parakalojmë përpara Spakut njerëz që janë perceptuar si të paprekshëm për shumë vite. Të pa imagjinueshëm që ata mund të japin llogari përpara drejtësisë. Pra pse tani? E dyta, pse duhet me ligj? Pra nëse Rama do të japi fund korrupsionit, e ka shumë kollaj, është në kryet ekzekutive dhe i ka të gjitha mekanizmet që të mos vjedhë më, që administrata e tij të mos fusë duart në xhepat e shqiptarëve. Ka një ministri përkatëse për administratën dhe luftën kundër korrupsionit. Ka departament antikorrupsion në çdo institucion publik, mund të bashkëpunojë me KLSH-n, pra për çfarë duhet ndryshime ligjore. Kështu që në këtë pikë, nisur nga kjo, po nisur edhe nga historia, nisur edhe nga bindja ime që është e pamundur që një kryeministër që është kryetari i patronazhizë, që di jetën private të pjesës më të madhe të shqiptarëve, të mos di se si vjedhë ministra e tij, por pasoj unë mendoj që ai është në mos organizatori, në mos nxitësi, të paktën mbështetësi i gjithsaj skeme korruptive, unë nuk mendoj që qëllimi i tij është fuqizoj luftën kundër korrupsionit. Qëllimi i tij është ta pengoj luftën e korrupsionit dhe të jetë siç ka qenë deri më sot. Kështu që nisur nga kjo, unë e shoh me shumë dyshim dhe siç thash, deri në këtë fazë është i padëmshëm. Se ku do shkojë pastaj, ajo është diçka që do ta shqetësoj. Mentor, besoje e ndoqe raportimin javën e kaluar të drejtuesit të Spakut. Çfarë përshtypje të ladhe? A kishte dhon se mua dhon, në pikpamjen time, mu duk pak një teatr absurd aty dhon? Se i binde dhon që një javë para ky i kishte pyetur, i kishte marrë gjysmat e tyre të pandehur, dhe tani dhon, këta e meri në pyetje dhon në kuadrin në cilësin e ligjvënësit dhon, që e thrisnin për të raportuar. A ishte një raportim që mund të analizosh në shumë këndvështrime. Ajo që konstatimi që ju ngrini në formën e pyetjes është padyshim i drejtë, pasi si nga njëra dhe ashtu nga tjetra palë, aty përballë kishte deputet të cilët janë ose në proces hetimi ose verifikimi pikërisht nga Spaku dhe ky ishte thritur apo kishte shkuar për të raportuar pikërisht përpara atyre. Dhe kjo në një farë mënyrë diktoi edhe, le të themi, agendën e asaj seance të komisionit, ku më shumë se sa një raportim teknik, nëse çdo duhet të ishte, u shndrua në një diskutim i pastër politik. Nga majoranca kishte një lloj tendence për të treguar dhe për t'ja thënë prokurorit aty që ti nuk varesh prej nesh, sepse qëllimi ishte për t'a demonstruar publikisht idenë apo objektivin e majorancës për t'i thënë publikut që Spaku nuk është i varur prej nesh dhe arrestimet që po bën edhe në mesin ton tregojnë që ajo është i pavarur. Kishte nga ata që mund
Shiheshin qartë në atë ndjesinë e servilizmit dhe të stepjes, sikur i trembeshin dhe përpiqeshin të tregoheshin sa më të butë aty se mos prokurori në lëshon në gjë këtu. Ana tjetër, deputet të opozitës që nuk mundën të qëndronin brenda kornizës e deputetit për të pyetur dhe për të kërkuar informacion jo për çështje konkrete, sepse prokurori nuk ishte aty për t'i treguar njërit apo tjetrit se si po ecin hetimet për njërin apo tjetrin çështje, por për po në bazë edhe në bazë të çështjeve konkrete kuptohet do nëse për të marr vepron me dy njësi, sepse me dy standarde. Prokurori aty raporton problemet, raporton çështjet, statistikat, raporton problematikat dhe jep llogari për qëndrimin e institucionit që ai drejton mbi shinat e kushtetueshmërisë, sepse për ndryshe do duhet vinte çdo prokuror të raportonte dhënat e veta dhe tikte. Por pikrisht parë në këtë këndvështrim këto nuk dolën, sepse palët u rrëmbyen nga pozicionimi politik dhe i dhanë asaj seance më shumë natyrën një debati politik, duke tërhequr her pas herë edhe prokurorin të përfshihej në këto debate. Dhe kjo e bëri raportimin një raportim ekstra për te ati standardi që kemi mësuar me kodë që kemi prokurorin në përgjithshëm kur shkon në salën e parlamentit dhe thot kaq arrestime, kaq dënime, kaq kështu, kaq ashtu, dhe mbi bazën e këtyre ky thot kaq më shumë se vitin i kaluar dhe kjo tregon sukses e tjerë. Pra, ky raportim ishte ndryshe për shkak edhe të faktit që ai u bën një sallë të ngushtë ku deputetët dhe prokurori kishin ata të afërsin fizike me njëri tjetrin, nuk ishte thjesht atje foltoria ku pyetjet bëhen në distancë dhe besoj që përtej vërejtjeve kishte ca element që mendoj që mund dhe duhet të konsiderohen. Për mua ishte një lloj ftese që u bë ligjvendësit për të reflektuar nëse jemi duke folur në kuadrin e vullnetit politik për të vepruar kundër korrupsionit apo krimit, sepse prokurori ndërkohë tha që si bëhet korrupsioni. Korrupsioni bëhet përmes tenderave publik apo fondeve publike që merren nga kompani offshore. Dhe nëse do ketë vullnet politik ky parlamenti për të luftuar korrupsionin, mund të ndaloj kompanitë offshore të marrin pjesë në tendrat me fonde publik, sepse edhe pse janë regjistruar në Holland, Malajzi, Indonezi, zyrat i kanë në bulevard. Kjo dihet. Atëherë ka një mënyrë për të frenuar. Prokurori tha që parat pastrohen përmes ndërtimit. Atëherë ka një mundësi për ta frenuar këtë pastrim parash. Ti kërkosh llogari atij ndërtuesit që vjen dhe ka një kompani që ka themelun shtator, nëntor me lejen, ka vetëm 1000 euro llogari, thotë me lejen ndërtim për i grata çel 100 milion euro. Duhet të jap shpjegim ku e ka fondin, ku e ka burimin e parave. Prokurori tha që parat pastrohen edhe përmes bankave. Atëherë parlamenti ligjvendësi e thredhat e guvernatorin e bankës për të thënë që të prodhoi mekanizma kontrolli për të kontrolluar. Dhe ajo është donë detyra organike e Bankës Shqipërisë. Pra, përtej gjithë kësaj skenës politike për plasjeve me deputetët e opozitës apo le të themi servilosjeve të deputetëve të mazhorancës, nëse do ishte kjo fjala e duhur, kishte dhe indicet e tjera që prokurori i tha aty dhe që besoj që do duhet të konsiderohen nga ligjvendësi. Ju duk bindës zoti Dumani në parlament? Besoj e keni ndjekur. E ndoqja, ndoshta jo të tërë kohë zgjatjen e komisionit, po pjesën më të madhe të tij dhe pastaj lexova pjesën më pikante të pyetjeve dhe përgjigjeve. Sigurisht pas dhe ndërhyrjen e deputetëve të opozitës, zoti Tnoka, zonjës Hoti dhe disa tjerëve. Spari, duke marrë shkas nga çfarë u tha, unë mendoj që kur prokurori del përpara një komisioni parlamentar, sigurisht që ai duhet të jetë i përgatitur të përgjigjet pyetjeve që kanë sfond pastër politik. Sepse ndjenim time dhe pritshmëria shumë e madhe e SPAK-ut është eksaktësisht kjo. Të arrinte, të ndërhynte dhe të kapte thelbin apo promovuesit parsor të korrupsionit që jo vetëm Shqipëri, po në gjitha llojet e sistemit që ne njohim, vijnë nga përgjithsisht nga politika dhe jo vetëm nga politika. Po meqense kemi të bëjmë me le të themi raportimin e tij përballë komisionit parlamentar. Politika është pjesa ku klasa politike është pjesa ku
jo vetëm konceptohet, po materializohet korrupsioni. Dhe kur themi në politikë, themi veçanërisht ajo mazhorancë që ka dhe qeverinë dorë, sepse ajo ka mjete për të bërë korrupsion. Kështu që nuk shohun asgjë të keqe në faktin që pse prokurori u pyet dhe zgjidhi të përgjigjeve standardeve jo dyfisht, apo standardeve të kundërta të trajtimit të çështjeve të korrupsionit vulgar, arrogant. Kush janë këto çështje që janë trajtuar me standarde të kundërta? Jo vetëm një çështje, sepse unë mund t'ju jap dhe shumë të tjera, por një çështje. Çështja e klubit Partizani. Privatizimit klubit Partizani. Sali Berisha, pas një hetimi 3-vjeçar, ndoshta janë bërë 4, të SPAK-ut, mbahet në arrest i burgosur, politikisht, pa asnjë provë, pa asnjë akuzë, pra mbahet atje, i mbyllur, është lider opozitës, për diçka që dhe SPAK-u vetë nuk e di se çfarë është. Në të njëjtën dosje, ka firmat e Diramës, Sali Berisha nuk ka firma në këtë dosje. Nuk ka veprime materiale. Akuzohet vetëm se ka miratuar një VKM, apo dy VKM, apo një regulore, nuk e di çfarë. Ka firmat e Diramës, që tjetërsojnë trualin e klubit sportiv Partizani, nga teren sportiv në teren ndërtimi. A kam drejtun të kërkoj, me qënë se SPAK-u e mendo ka kështu që minimalisht dhe Dirama duhet trajtohet njësoj si Sali Berisha? Shef opozita për shef homolog është. Pse njëri mbajti mbyllur pa asnjë provë, pa hedhur asnjë firmë në shpinën e tij. Dhe tjetri del edhe atje na propozon rezoluta kur ka hedhur firma? Kur ka hedhur firma? Për të mos thënë pastaj për raste të tjera siç është rasti i Ilir Beqja, të cilit vetë gjykata ja kthen SPAK-ut duke i thënë nuk e hetuar më zotëri. Heto thelbin e çështjes. Kap njeriu, kap atë. Dhe zotria ja hodhi. Sot nuk gjykohet për korrupsion. Gjykohet për shpërdorim detyre. Po akuza e tillë. Është gjykohet për shpërdorim detyre, po jo për korrupsion. Tani ka njëri që s'është i bindur se çfarë ka ndodhur aty? Në ato. Çfarë mund të themi për dosjen e incineratorëve? Çfarë mund të themi për dosjen e ekoparkut? Kam qenë denoncues i dosjes së ekoparkut. I kushtoi shqiptarëve 20 milionë euro. U dorovit, aty donu, dorovit ishte një, në dorën e parë. Masiv, një mal i kryuar plerash dhe donë është bërë një park aty. Një park pra, po nga 20 milion vajti në 6 milion që ka dhe fitimin brënda. Dhe njerëzit që e kanë bërë këtë janë kompanija e inceneratorve. Dhe kompanija e inceneratorve kishte muaj për para, Klodianët dhe mërtirët, që punonin për konceptin e ekoparkut, për para se dhe vetë Edi Rama ta shpalte konceptin e ekoparkut. Këtu 2 dhe 2 bën 4 dhe janë të pastra. Dhe është me dokumenta, në ka një çështje që është e provuar me dokumenta kjo, është ajo çështje. SPAK-u i ka aty, prej muajsh, nuk ka bërë asgjë. Po për portin e Durrësit, çfarë mund të themi? Ka grabitje më të madhe në mesditës e portit Durrësit? A mund të jetë më ulëritse se sa të shmangësh garën, t'ja japësh miku tënd dhe pastaj ti thuash gjithë shqiptarëve pagoni 2 miliardë euro tjera që porti Durrësit shkoi atje? Këto janë vetëm pak nga këto që fola unë. Po dosja 184 dhe 339 të vjedhjes të zgjedhjeve, pse nuk përgjigjet Alid Numani se çka në rekordet e ardhura nga shërbimet partnere Belgjika, Holanda, tutje vitit gushtit apo shtatorit të 2020-s. Se ajo që SPAK-u kanë nxjerrë deri në shtator, mos gaboj, deri në vjeshtën e 2020-s. Me kë kanë biseduar ata të gjithë që si në një film horror duan të vrasin njëri tjetrin, nga cilët tre janë deputet dhe familje deputetësh Partisë Socialiste. Për çfarë kanë biseduar me? E dini që ka shumë të dhëna atje për lidhje me politikanët? Partisë Socialiste sigurisht, se me opozitën s'ka lidhje kjo gjë. Dhe ky njeri vjen në gjysmën e Komisionit Partisë Socialiste për bërësit atje i kanë hetim, të gjithë të servilosën, nga në tutje, të gjithë të servilosën, një që e turshme që e mënë, dhe tenton të kaloj si kur s'ka ndodhur asgjë, unë s'përgjigjem për këtë se është në tim. Jo, mërë, jo, jo. Ti je struktura që ne kemi varur shpresat për të goditur korrupsionin. Po ti nuk mund të thuash kur që godet korrupsionin, kur Edi Ramën e ke monument korruptiv, kudo. Nuk bëhet gjë, nuk mund të ketë një afer 400 milion euro i lirë pa ditur kryeministri. Nuk ndodh një gjë e tillë. Unë kam 8 vite
të eksperiencës time në administratë. Përgjegjësia është individuale, thot kryeminist. Ju them diçka. Mund të han dardh kumbla pas shpinësime, por ndërkohë po i kapi roja. Jo, përgjegjësia është individuale dhe politike. Nuk është vetëm individuale. Ndryshe nuk kemi politikë. Ndryshe kemi marrëdhënie kontraktuale bashkë. Nuk është kështu. Kjo do ishte rasti më mirë për Ramën, por Rama ka dhe firma. E ka thënë komisioni timor parlamentar, i hedh ato firmat fap e fap. Ka kaluar njeriu 17 vendime Këshillit të Ministrave brenda një dite. Dhe nuk e dinte ky për çfarë bëhej fjalë, po 400.000 euro të shpenzohen më tepër me vendim të Këshillit të Ministrave, të ishte sigurt që ministri i Financave, kryeministri do të di se ku shkojnë ato para. Këtë nuk e hap bufi. Këtë nuk e hap bufi. Edhe shplotësisht në drejtën e opozitës t'ia kërkoi këtë kryetarit të SPAK-ut. Plotësisht në drejtën e opozitës i thotë çfarë dreqeni duke bërë. Nuk je atje për të bërë vegël politike. Po si ka mundësi që kush goditet nga Partia Socialiste, Edi Rama ka gjithkohën e mjaftueshme, afërsisht një vit, për t'i hequr nga gjitha funksionet ekzekutive, për t'i hequr edhe nga funksionet politike dhe pastaj t'i lërë atje në mëshirë të fatit për SPAK-un. Si është e mundur, është koincidencë kjo? Edi Rama ka një ekip të tërë qeveritar atje brenda. Sikur mos ishte instrumentalizimi i SPAK-ut, do ishte edhe ai vetë dhe ekipi tjetër qeveritar. E këto janë gjëra që kërcasin dhe bëjmë. Nuk ka trup politike më të interesuar që SPAK-ut funksionoj. Po ajo që fashohim, nuk ka të bëjë me dy standarde, po ka të bëjë me standarde absolutisht në drejtim në kundërt. Dhe ajo që i ndodhi, ai lloj raportimi është qesharak, është i dhimbshëm dhe qesharak në të njëjtën kohë. Nga pala socialiste ishte kush e kush, ta merrte më të mirë. Dhe ti thoshte që sa punë të mirë ke bërë dhe ti je i kompleti pavarur se po na godet ne, është qesharake, e kupton, është qesharake e gjitha, është tragjike mënyra se si u mbar diskutimi atje brenda. E pra, për të bërë serioz, drejtuesi një strukture të tillë që është pompuar kaq fort, që është investuar kaq fort nga partnerët, nga Shqipëria, nga opinioni publik, duhet të dalë shumë seriozisht me ca përgjigje për pyetjet tmerrsisht serioze që kanë të bëjnë me ardhjen, me të ardhmen e kësaj shoqërie këtu. Sepse ndryshe, pastaj, nuk kemi të bëjmë me institucion që punon për drejtsinë dhe kërkon që drejtsinë ta vendosi në vend, po kemi të bëjmë me institucion i cili është instrument total në duart e Tiranës. Është në dorën e SPAK-ut, ta vërtetoj, por mua koha ka mbaruar, unë nuk kam çfarë pres më, por nuk dua të jem kur kategoritë këtë gjë. Shpresoj shumë që të këtë kthes, por nuk shoh absolutisht asgjë që të ma bëj të më japi një shenjë pozitive për këtë gjë. Dhe ata që flasin dhe thonë që po pse flisni keq për SPAK-un, SPAK-u kap ata që janë e pamundur për të shpëtuar. Po rrjeta janë hedhur në mënyrë tillë që të kapen vetëm ata, më dhe mos kapen peshqit e mëdhej. Në qartë. E di ku nga bëjnë këta të opozitës. Opozita e ka fajë gjithë në të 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 ju në mbrojtjen e Berishës edhe në sulmin ndaj Ramës përdorni dy standarde. Që të jemi të qartë. Berisha në cilësinë e kryeministrit dhe arrestimi i tij është tërësisht antikushtetues. Qëndrojeni kësaj gjëje dhe keni për të fituar. A kemi thënë? Nëse filloni një moment. E kemi thënë? Ta mbaroj. Jo, nuk dua të ndërpres. Ju folët vetëm me provën tani. Jo mande, jo Pallati Partizani, mos u merr me punë fare, ju mos u merr fare me të punë. Merren avokatët. Është tërësisht. Jo, ishte pyetja nga Iliri. Po ta mbaroj kështu si logjik. Po çfarë problem unë jam? Unë jam me ty në këtë punë. Yes. Përfundoj. Dhe sepse ai proces ka ardhur për shkak të një vendimi Këshillit të Ministrave. Dhe referuar kushtetutës, vendimi i Këshillit të Ministrave dhe zoti miku im këtu e di shumë mirë, vendimi i Këshillit të Ministrave nuk ka përgjegjësi personale, ka përgjegjësi kolektive. Dhe mbrohet nga kushtetuta për mungesën e përgjegjësisë atyre që votojnë për atë. Tani i dheni te Rama, dhe thoni Rama mban përgjegjësi për Beqen, për atë, për atë. Tani Rama të ka thënë, mua më mbron kushtetuta për ato tak tak tak, fap fap fap. Dakor, se jam kryeministri. Ruani të njëjtin standard. Te Rama musulmon që shko ty të gjithë ministrat po të ikin në burg dhe kur të gjitha gurët e një kalaje ikin në burg, kalaja bie. Ti bie për shkakun e atyre që zgjedh. Do të thon, po mbajti një standard, Berisha është i lirë. Standardi kushtetues. Po mbajti standard pasaj që shiko Rama është i tillë, sepse Berisha është i tillë,
atëherë nuk keni përfituar gjë. Nuk kuptim në atë çka unë konstatoja, sepse po më morë me teorinë e provës, kjo është gjë tjetër. Atëherë një... Rama nesër në opozitë, supozoni. Ai do thotë, unë kam qenë kryeministri, vendimet e këshillit ministrave janë të pasunueshme, se nuk e ke ndryshuar kushtetutën për përgjegjësinë individuale brenda një vendimi, vendimarrje kolektive, po ta kishte ndryshuar, ishte gjë tjetër. Në rastin konkret, ti mbron dhe liderin tënd, se është për të mbrojtur kështu. Patjetër. Është për të mbrojtur kështu. Dakor. Dhe po u futet e provat pasaj gabove. Okej. Tani në rastin e më lejon të jap vetëm një. Okej. Okay. Do të flasim, pasaj diskutojmë kështu. Në rastin e raporteve që u krijuan nga opozita me drejtuesin e prokurorisë posaçme. Pyetjet që bëri Noka, mos gabojmë, po? Ishin pyetjet që referonin te prova. Pyetjet në komisionin e ligjeve bën referojnë në karakterin kushtetues të tyre. Sepse ndryshimet ligjore të 2016-s, që prandaj duhet thelluar në ligj. Ndryshimet ligjore krijuan tre piramida të prokurorisë. Krijuan piramidën e prokurorit të përgjithshëm, krijuan piramidën e KLP-s, krijuan dhe piramidën institucionale të drejtuesit të prokurorisë posaçme ose prokurorinë posaçme. Këto tre piramida lëvizin të lira nga njëra tjetra në kuptimin e pavarësimit. Dhe në të vërtet, çdo nga këto piramida llogaridhënien e jep për kuvend. E dini apo jo? Që prokurori përgjithshëm vetë atje, kryetari i KLP-s atje. Kjo u bë në kuadër të pavarësisë. Në të vërtet, sot nuk është e pavarur as prokurori përgjithshëm, as KLP-ja, dhe as drejtuesi prokurorisë, sepse duke i qarë ato, u bën më shumë të varur nga pushteti politik. Dhe këtë ju duhet ta dini. Dhe duhet ta interpretoni këtë. Për të kuptuar që ai Berisha që është atje, nuk vjen për shkak të provave, po vjen për shkak të ashtu quajtur pavarësi të sistemit që duhet të ishte i centralizuar të hetimit në raport me varësinë nga pushteti politik. E kuptova? Kjo është e tëra. Okej. Okay. Një batut shkurtër. E mbyllë. E dëgjova me shumë interes. Argumenti juridik për arrestimin e Zotit Berisha, që është antikushtetues, pa tjetër qëndron. E ka, është përdorur nga avokatët e ti në gjitha proceset gjysore për të gjitha ankimet. Ju e dini fare mirë që gjykata e posaçme të gjitha i ka rrëzuar. Dhe nuk mund do të ndryshe kur Altin Dumani vetë me gojnë e ti, ligjërat të drejt, për drejt ka thënë se ju e dini që gjykata bën çfarë i themi ne. U përpoqë ta tërhiqte, por ishte shumë vonë. Dhe kjo është eksaktësisht çfarë thoni ju. Gjithë sistemi është i kapur politikisht dhe ndodhin pasaj shtrëmbrime të tilla. Referenca që i bëra firmave të Edi Ramës ishte vetëm për ta vënë në kontekst për trajtim absolutisht Edi Rama ato firma nuk i ka hedhur kryeministri, i ka hedhur kryetar bashkie. Dhe mbajmë përgjegjësi personale në atë rast. Dhe me qënë se pyetja mu bë, pse me ndoni që ka standartet kunder të asë dy fishta, ish, u detyrova të vë një emërus për bashkët që është e njëta dosje. Në të njëtë ndosje. Nuk e i detyrova. E qarë, e kalujmë se kemi dhe tema të tjera. Po, mentor, do një lajmi tjetër, do në relativisht i rëndësishëm, ishte dhe shkarkimi i kryetarit të këshillit lartë të prokurorisë. Mund të më shpjegosh do se për mua ishte pak e paqartë, se pash vetëm një sherë, dhe fjalori, gjuha e trupit që përdorej aty don, mua më kujton të sherin që mund të ketë një shoqate e shitësve të perimeve dhe që zihen për tezgën aty don. Mos i ofendove ata, më lutem. Po ç'a ndodhi? Përse ç'ka ndodhur aty? Bardh vështirë vune për të sqaruar shkarkimin e kreu të këshillit të lartë prokurorisë. Atë debatin e ndoqa dhe unë dhe përtej etiketimit tuaj më alat të njëjtën shije pak a shumë, sepse në perceptimi publikut ata janë njerëzit që janë qeverisja e prokurorisë, ai është organi ku prokurori shkon një llogari, ata marrin, bëjnë emrime, shkarkime, marrin masa disiplinore. Dhe kur i shikon se si zihen, shahen e bëhen me njëri tjetrin, që aty kryon atë ndjesin, atë zhgënjimin e madh që sa do që pikërisht.
sepse në fund institucionet, por edhe politikë bërësit, ata që kanë më të çmuar tek publiku kanë imazhin, perceptimin për autoritetin, për nivelin, për ata që përfaqësojnë. Kështu që kjo ishte një gjë që kërciti fort sa i takon raportit me publikun. Nështë pjesa tjetër, pastaj, ajo që unë di dhe nuk marë përsi për të interpretoj, sepse është jashtë aftësive të mia, është që Zoti Balla ka qenë një ndihmës gjykatës, ndihmës ligjore në gjykatën e lartë. Ndihmës ligjore në gjykatën e lartë. Filloi vettingu, u fut në proces, ndërkohë mbaron kontrata, mandati, largohet, ndërpritet edhe vettingu, teorikisht, vettingu nuk ishte ndërprerë, ndërkohë kishte larguar dhe ishte marrë me shoqëri civile, dhe kur u ri ngrit apo riorganizua ai që quhesh Këshilli i Lartë i Drejtësisë, dhe ku ngrit edhe në kuadër të strukturave të reja të drejtësisë Këshilli i Lartë i Prokurorisë, ky u përfshir në këshill si pjesë e shoqërisë civile. Dhe ndërkohë procesi i vettingut vazhdoi punën dhe u mor vendimi për ta përjashtuar nga radhët e sistemit, edhe pse ky nuk ishte në sistem, por ishte antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, kryetar në një mandat që gjithsesi kishte mbaruar dhe ky mandat si kryetar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Dhe gjithë debati ishte nëse duhet të shkarkohet përderisa është përjashtuar nga komisioni i vettingut, apo jo, sepse ky nuk është pjesë, pra i nuk përfaqësonte aty as prokurorin, as gjykatën. Ndërkohë dhe mandati ka përfunduar mandati. Dhe mandati kishte përfunduar. Aty pasaj ishte çështë interpretimi, gjë që prandaj do u krijua ajo situata që u shkua deri në ato komunikimet që ne thamë që ishin etike fare. Por që është një gjë që mund të hajë diskutim, nuk e di, unë personalisht nuk marr përsi për ta analizoj nëse duhej apo jo, por që ishte një lloj, si thush, rufeje në qiell të hapur, ndërkohë që vettingu nuk është më në atë valën e shfarosjes masive brenda sistemit. Zbulohet që i pa përshtatshëm ka qenë edhe kreu i institucionit më të rëndësishëm në organin e akuzës. E ndoqë debatin se mua më ka bërë përshtypje, don. Ky është niveli, ky është niveli, don, se mbledhja e dytë që ishte që i shikoj. Tani çështja është jo prokuror dhe gjyqtar. Ky është niveli i juristëve. Edhe zoti Shabani di shumë mirë që prokuror dhe gjyqtar mund kenë 100 vjet që nuk lexojnë romanat. Ata merren me punë dhe dashurojnë vetëm. Nuk po them edhe don që dashurojnë vetëm me timin, po do të them diçka tjetër që edhe fatkeqësisht për zotin Balla, gjithë diskutimi sotëm vjen për shkak të pamundësisë për të parashikuar ligji për funksionimin e prokurorisë, për vettimin ose vettingun edhe të antarëve të KLP-së. Se ka një ndodhi tek ne. Tek ne vettingohen të gjithë prokurorët e gjyqtarë dhe nuk vettingohen pedagogët e shkollës magjistraturës. Vettingohen të gjithë prokurorët dhe gjyqtarë dhe nuk vettingohen antarët e KLP-s. Vettingohen të gjithë gjyqtarë dhe prokurorë dhe nuk vettingohen ata që vinë në kolegjë. Pra ata që vendosin për fatin e atyre që... E kuptove? Gjithë kjo paqarsi solli këtë lloj romuze sot. Tani çështja është çfarë duhet bënë KLP-ja sot. Për shkak të vendimit të KPA-s, kolegjit përcashëm të apelimit, të vettingut, që është shkalla e dytë e karakterit kushtetues, KLP-ja sot kishte vetëm një detyrë, konstatimin e mbarimit të mandatit të këtij Fredit. Ndaj të zgjedhimin tjetër. Të Alfredit. Konstatimin mbarimit për shkak të vendimit, kaq. Si duket, standardi që përfaqëson KLP-ja për shkak të mungesës së vettingut, se kështu duhen marrë gjërat, në rrjedhshëm. Bëri solli që nga tezgat e patateve don. Patatat zgjeshin për tezgat. Don, aty vin nga tezgat e patateve don. Kishte më shumë zell aty sot. Po, un ndoshta këtë pash. Po sepse nuk kanë kuptuar
Ende, se po nuk u vetingove, po nuk e përgjegjësinë ndaj vetes, padyshim nuk do kishte përgjegjësinë ndaj tjerëve. Dhe kjo strukturë është e pavetinguar. Çështja e balla ishte fare thjesht, ai është djalë shumë i mirë, dhe jurist shumë i mirë. Dhe nuk ngelej në dorën e KLP-s, do ishte ai apo jo. Mandati i tij dhe dy të tjerëve kanë qenë nga muaji dhjetor që ka mbaruar. Por problemi është që mandati i tyre vijon deri në zgjedhjen e antarëve të rinj të KLP-s. Po kur zgjidhen këta apo? Kur ti doi dora kuvendit. Se nuk do ta them gjë tjetër. Kur ti doi kuvendit. Dakor? Qefi kuvendit. Kështu që në këto kushte mungesa e paqartësisë në ligjin për organizimin dhe funksionimin, se si funksionon KLP-ja, mungesa e paqartësisë në sistem, ta thash pra tre piramida, dhe prurjet të rasore atje, Ta shkrua një kaos organizativ dhe mbi gjitha një kaos legislativ. Sot të kanë sjellë prokurorin e përgjithshëm, nesër do të sjellë një prokuror i përgjithshëm që do habiteshti. Se ky të paktën vjen nga prokuroria. Por nesër mund të vi, nuk e di. Ta zgjedhin shefin e spagut. Dakor. Kjo më gjë çudi. Të gjitha këto paqartësi duhen rregulluar në ligjet organik, edhe po kush do t'i rregulloj? Qartë. Rezolutën do është po, sot. Shabani, u folë tu do onë që SPAK-u ka dy standarte. Në gjykimin tuaj do onë që keni qenë një nga mbështetësit e flak të reformës në drejtësi dhe të SPAK-ut. E pranoni këtë? Nuk është se një mbështetës të flak, po është vetëm një shpresë që... Një shpresa këtu... vdese fundi do onë? Jo vetëm ajo, po thelbi është që këtu kemi përballë struktura kuazi kriminale, në mos tërësisht kriminale, të cilat garojnë në zgjedhje dhe fitojnë në zgjedhje. Tani këtu përballë këtyre, sikurse edhe përgjimet e fundit që dolën nga aplikacioni Sky, ne shikojmë që ai i cili është në parlament porosit vrasje me pagesë. Pra përballë këtyre njerëzve nuk mund të fitosh politikisht me programe politike, me ide politike etj etj. Kështu që vetëm shpresë këtu është një drejtësi e fortë, e cila praktikisht nuk ka frikë nga grupet kriminale apo nga politikanët që janë sponsorët e grupeve kriminale. Kështu që padyshim ne kemi mbajtur sikur se besoi një pjesa më e madhe e shqiptarëve që duan që ky vend bëhet shpresën e reformën drejtësi dhe ka dhënë rezultat. A është ky rezultat perfekt? Nuk është. Në cilësinë e një njeriu që ka kallëzuar 6 çështje në SPAK, këtu i fillojmë nga çështja e parë, unë do kisha dashur të ecë shumë më shpejt. Por ka progres. Tani, problemi është që SPAK-u godet nga dyja krahët. Dhe më që godet nga dyja krahët bëhen njësh. Pra kur vjen puna ke SPAK-u, bëhen njësh. Dhe këtu ndarja nuk është më majtas djathas, ndarja është ata që duan që ky vend të eci përpara me çdo kusht, edhe duke shkuar në Burg, Berisha, Meta, Rama, Veliaj, dhe ata që thonë, jo, jo, dhoni s'potesi për para me kurrizin tonë. Ne të vazhdojmë se kemi qënë me shpresën që të ndrojmë dorën. Kjo është ndarja politike. Dhe u pa dëshim, unë jam në anën e njerëze, që si sondajët të rëgjën e 70% e shqiptarve, që nuk ju interesan fare se ku shkon në Burg, mund si shkën të 3, 4, të 5 gjithë bashk, por vëndet duhet e cipë për para. Dhe unë kam parë që, se edhe si jurist në këtë pikë, një hetim zjat me vite. Edhe kjo që ke pamë ne për 5D, për shumë për drejtorët e bashkisë. Nuk po hetohen ata për korrupsionin e ndodhur në 2021, 22, 23. Po hetohen për çka ka ndodhur në 2016, 2017, pra do kohën e vet. Dhe kjo është diferenca midis gjyqësorit dhe policisë. Policia të kap flagrancë, të kap direkt, çon përpara prokurorit. Kurse prokuroria, gjykata, normalisht do kohën e vetë përgatisi një dosje. Kini parasysh çështjen që ne kemi quar në SPAK, që është për sterilizimin. Ne kemi quar, sa po themelu SPAK-u, në dhjetor të 2019. Zoti Bozo tha do onë që u klasifikua nga SPAK-u si shpërdorim detyre, jo si korupcion. Një sekund. Në 2019 ne e quam të çështjen në SPAK. Kjo çështje ishte varros. Pra kështë që një e në prokurori, ishte mbyllë, s'kishin pa një prokurori. Zjati nga 2019 deri në 2023. Tani këto 4 vite, shto dhe faktin që ajo ishte bërë që në 2014-2015, u parashkruan disa nga veprat. Po të rregoj një detaj.
kërkonte Ilir Beqaj dosjen e plot, ishin mbi 10.000 faqe. Dhe këto 10.000 faqe nuk bëhen vetë. Pra normalisht kërkon punë ndihmore, dikush do duhet të timbledhë ato 10.000 faqe. Që këtu duhet të them që fakti që këtu janë përpara drejtësisë, ish ministra, ish kryeministra, ish funksionar të lartë, nuk do të thotë që këtu SPAK-u në një farë mënyre nuk po kap këtë korrupsion e Ramës. Do të vijë rradha edhe kësaj. Dhe Rama e di shumë mirë këtë. Prandaj ajo që nisëm diskutimin që nisëm në fillim, ajo rezolutë antikorrupsion, është në fakt rezolutë pro-korrupsionit. Rezolutë për të penguar SPAK-un, sepse Rama e di shumë mirë që në qofse në Burg shkon Berisha, Meta dhe ish kryeministra, ai ngelet i vetmi ish kryeministra që s'ka shkuar në Burg. Pra i vjen rradha, ky është Elbi. Tani, normalisht, çdo njeri që është në opozitë duhet të ishte me SPAK-un në këtë pikë. Sepse nuk janë, është e qartë, sepse kanë hallin e një njeriu, që është Sali Berisha, i cili, në bindjen time, nuk e ka probleme me SPAK-un. Ose më saktë, nuk e ka problemin me Ramën. E ka probleme me të shkuarën e vetë. Dhe SPAK-u i po jeton shumë pak. Unë do kisha pritur që ai të hetoj për 21 janarin. Ne kemi pa live se çka ka ndodhur. Të hetoj për të gjithë kohën që ka qeverisë, që nga 92-shi dhe nga 2005-2013. Shumë nga këto vepra janë parashkru, disa ja ka falë Rama me ligj. Për shembull, për 21 janarin do jetë shumë vështirë sepse këta kanë kaluar një rezolutë që ne kemi folë në atë kohë, ku nuk mund të hapeshin edhe njëherë ato dosje për të përkeqësuar pozitën e pandehurve. Me pak fjalë, mbaroi edhe Rama, edhe Berisha dhe Andrea Prendi dhe gjithë personat e përfshirë në të dyja palët aty nuk mund të hetohen më. Kështu që në këtë thelb, këtu probleme këta e kanë me të shkuarën e vet. Padyshim, në zhorë thanë nëse e ka mund ta kenë me drejtësinë, por nuk e kanë me njëri tjetrin. Tjetër për Ramën, Berisha rri 100 vjet në politikë sepse në rregull është përballë Berishës ka fituar dhe do fitoj prapë. Po. Iko, ka dy nivele besedash besoj unë. E para është që është kothuese filozofike. A do pranojmë ne si shoqëri që nëpërmjet linçimit dhe barazimit që bën SPAK-u ta hedhim këtë si tezë populiste që drejtësia po vepron? Apo do i mbajmi parimit nr. 1 të drejtës edhe etike, edhe morale, po edhe drejtës jurisprudencës që në Burg për para drejtësis, duhet shkoj a i që e meriton këtë gjë. Jo a i që dikush me ndonë që e meriton. Ky është diskutimi në thelb i çështjes. Dhe që SPAK-u në rastin e Zotit Berisha ka bërë qëllimisht një gafë të madhe, një shkelje të rënd kushtetuse. E ka vendosur qëllimisht në këtë pozicion, si liderin opozitës, për të shërbyer njëri dhe vetëm njëri, që quhet Edi Rama, unë besoj që kjo është shumë e qartë nga opinioni publik. Që SPAK-u ka gjithë drejtën të jetoj çfarë do lloj të shkuere, të Zotit Berisha, të Eno Bozdos, të tjetër, të tjetër, le ta bëj. Askush nuk e ndalon, se e sikur duam ne ta ndalojmë, nuk mund ta ndalojmë dot. Por unë kam përshtypjen që në rastin e Zotit Berisha, kanë kthyer të gjithë gurët përmbys. Dhe pastaj në mungesë të gjithave kam prodhuar këtë paçavure që kam prodhuar sot. A mund ta vazhdoj këtë pse të lutem edhe shumë pak. Përmbledhës është ajo që mua më intereson është pasja një organi i cili vepron në mënyrë absolutisht pavarur nga politika, jo me orekset e politikës. Sepse qeveria e sotme është thellësisht e korruptuar dhe nuk ka ç'bën pa futur në burg të tjerët, nuk do thotë që kjo balancohet duke goditur Sali Berishën si lider i opozitës, për të hedhur tezën populiste që ne po operojmë, po godasim nga dy njerëz, nga të dy anët, njerëz nga dy anët. Kjo është e frikshme. Kjo nuk është më drejtësi. Kjo është populizëm dhe kuptohet që kur goditet lider i opozitës, çfarë do të godasësh nga ana tjetër me përjashtim të kryeministrit, nuk ka shenjë balancimi. Kjo është e para. E dyta, sa për atë se kur ti intereson Sali Berisha në shtëpi apo jashtë shtëpie, kush përfiton nga kjo gjë? I vetmi që përfiton është Edi Rama. Edi Rama, nëse vërtet mendonte që i duhej Sali Berisha, mund ta kishte fare komod Sali Berisha aty përballë, do ta lindte aty përballë.
Fakti që e fut atje brenda tregon që ka një problem tjetër shumë të madh me të. Kështu që në të dyja nivelet e diskutimit ne duhet të jemi koherent me atë që themi. Nuk mund të ushqejmë edhe në debat publik tezën që spaku punon mirë se po godet nga dy anët. Mos më intereson. Spaku mund godasin nga 20 anë. Pyetja thelpsore që unë bëj kjo. Spaku a ruan të njëjtin standard dhe standardin e drejtësisë në veprimet që merr? Në të gjitha gjërat dhe unë e pranoj dhe vetëm time që e shikoj pak me lente të rrsuar, sepse jam njëri politik. Por unë besoj që ka shumë njerëz të mençur, të barez larguar në këtë vetë nga dy anët, që e shikojnë të vërtetën ashtu siç është. Spaku përgjithsisht operon me shpërthim të telekomanduar, shpërthen për të shkurtuar sa më pak dëmë kësaj mazhorance dhe shpërthen ato mina të cilat nuk mund bëjt vetë se ti shpërthej. Dhe për të balancuar këtë gjë, që e gjithë kjo qeverisje mos shkojt për dreq, shkon dhe bllokon në arrest shtëpie liderin e opozitës. E kjo është e qartë si drita e diellit. Që mua më intereson drejtësia dhe kulti i drejtësisë. Nuk më intereson në asnjë mënyrë nëse godet spaku kthej apo andej. Nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi. Spaku mund të merrej vetëm me Partinë Demokratike e cila ka 12 vite në opozit, por po të kishte standard të barabartë, standard një të drejtësisë, unë nuk besoj që do kishte njëri argument për të thënë jo pse godet korrupsionin. Po më rezulton që është plotësisht e kundërta. Okej. Kalojmë në publicitet. Një hapësirë fare të shkurtër reklamash dhe do rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt. Rikthehemi sërish në transmetim drejt për drejt. Në këtë pjesë të dytë do të flasim fillimisht për skandalin e mikrokredive. Atë që u anoncua në të gjitha mediat, në të gjitha portalet, për mashtrimin e madh që për cilin u thirr për dhënë shpjegime edhe guvernatori i Bankës së Shqipërisë dhe për të cilin SPAK-u ka nisur hetimet, madje ka arrestuar edhe disa persona. Mentor, më konkretisht, çfarë ka ndodhur? Si është kjo do? Disa thoshin piramidat e reja, etj. Jo, më është më keq se piramidat, se me piramidat fituan shumë njerëz, bën shtëpi, bën pastaj atë që ndroheshin pllakat e guzhinë. Hangën ata që futën në orët e fundit. Po. Kjo është një skem tipike kriminale, pakt nga ajo që është zbuluar deri tani. Nuk është as e rastësishme, as spontane, duket një gjë e shkruar në letër, e kalkuluar si ai projekti inxhinierik që hartohet me skica, me viza, me pika, dhe pastaj zbatohet. Është një mekanizëm që nuk denoncohet për herë të parë. Media nuk ka një çështje në cilën është investuar, kush më pak e kush më shumë, dhe ka gazetarë që kurajoz që kanë folur për këtë çështje, kanë denoncuar një ushtri agjensish të cilat i japin kredi të vogla dhe i japin në kushte skandaloze në raport me përqindje të kthimit. Dhe njerëzit hallëxhin shkojnë aty marrin një kredi 500.000 lekë vjetar për të blerë një frigorifer, një televizor, për të marrë një punë, për të merrë me tu tualetin në shtëpi se nuk ja dalin me pagën me kursimet që kanë. Dhe bien brenda në Gracka sepse si funksiononte, të lutem përshkruaj mekanizmin, si funksiononte. Marrin këto kredi dhe pastaj përballen me pika të cilat aty nuk i kanë lexuar në ca kontrata të gjata që duhet ta kthej kredin brenda këtij afati, pastaj fillojnë posesolla për 5 ditë normat e interesit. Ishte një hap më herët, pra dikush kishte marrë një kredi, më falni. Kishte marrë kredi në një bank normal. Jo, është tjetër gjë kjo. Apo flet për skandalin mikrokredit? Po. Jo, jo. Kjo kishte të bënte thjesht me mikrokredit, pra këta që e merrin direkt te këto. Sepse për masat e skandalit janë të gjithanshme këtu. Edhe thjesht pa kalu kredia nga bankat në nivelit nga bankat tregtare, bankat serioze. Edhe këta që merrin ke këto agjenci, përballë lëndë parë këtyre ishte njëra që nga mikrokredit dhe tjetra që do nga kredite këqija të bankave të nivelit 2. Pikërisht. Po. Pra, të dyja, unë po flisja për këtë të parën, pra. Po. Kredite marra nga agjencitë pa lidhje me bankat. Merrte 500.000 lekë të vjetra dhe në momentin kur i kalonte një javë nga kthimi, kjo 10 fishohej. Pastaj pas një jave tjetër 100 fishohej dhe kur ky shkonte, shikonte që i kishin marrë shtëpinë. Sepse ndërkohë ishte ngritur rrjeti i Merimangës. Agjencia që jepte mikrokredin, agjencia që vilte kredin e pakthyer, agjencit për mbarimore të privat,
me vrap në hipotek dhe ishin si ato letrat që morën ata të inceneratorit 18 brenda ditës, funksiononte në mënyrë perfekte zinxhiri dhe qytetari shkonte gjendet bllokuar tokën, shtëpinë, çfarë do pasurie që të kishte. Dalin në sken agjensitë që blejnë borxhet kredite këqija të bankave, një term që dikush merr kredi në banka tani, jo në agjensi, nuk e kthen në kohë apo se kthen fare. Bankat nuk kanë mekanizma banditeske për t'i vjelur këto kredi, kanë mekanizmat ligjor, ky se kthen, shkon e çon në gjyq, ja historia e gjyqit dihet derisa shkojë ke përmbarimi për ta ekzekutuar. U zgjidh apo u zgjodh një rrugë e shkurtër që këto agjensi në kushtet kur kishte goxha kredi të pashlyera, shkuan dhe blen. Banka mund të kishte 10 milion euro kredi të pakthyera. Ja shiste një prej këtyre agjensive me 10% të çmimit, sepse ajo të humbra që të humbra e kishte, të merrte sa të merrte. E merr tani ky privati tani. Ky për shkak të këtij mekanizmit ose shpejtonte bllokimin e pronave përmes agjensive private të përmbarimit ose me mikrokredit joshnin të njeriu që kishte të pashlyer kredi në bankë, thoshin ishte kërcënimi dhe për ta detyruar që të merrte mikrokredit. Dhe këti thonë, merr një kredi këtu ke agjencia jon, tash i heqim qafe bankën, edhe vet vazhdojmë pastaj shlyem të kredin dhe binin brenda. Dhe sapo merrte kredin ke agjencitë e mikrokredive, futesh në këtë rrjetën e merimangës dhe nuk dilte më. Dhe ajo që është me lebetitse këtu, nuk është thjesht bllokimi i pronës, sepse në fund të fundit banka thot, erdhe, morë një kredi, do ma kthesh. Nuk ma ktheve, do të marrë pronën, zotri, sepse banka kështu funksionon. Nëse do shkojmë gjithë ke banka, marrim lekë dhe s'do i kthejmë, banka do bjerë. Ato kanë qenë kredi pa kolateral. Që rëndësi ka? Jo, pëse kjo është, diferenca. Dhe, në momentin kur do të sekuestrohet prona, ligji thot sekuestrohet prona ekuivalente me paran që ke për t'i kthyer bankës. Ti ke një makinë që bën 5.000 euro, ke 5.000 euro në bankë për të kthyer të majnë makinën. Në një nga rastet e përmendura në çështjen e prokurorisë për këtë bandë në fundit, bandë, me gjithë kuptimin e fjalës, i kishin bllokuar një qytetari 500 fish pronë, 24 hektar tokë për 12 milion lekë vjetra. Nuk mund të dëgjosh histori të tilla në asnjë lloj republike nga Afrika e deri ku tjetër ku. Në fakt ka, se është modeli, se kjo është fatkesi, më falë se mos se mbarova. Pra, kjo gjë ishte plasur në media. Qytetarë që kishin ndërën viktima, kishin denoncuar, ky personi për cilin po flasun, kishte 5 vjet që brithët dyrëve të prokurorisë, por nuk arrin të zgjidhet dot me ti. Ky ka 12 milion lekë vjetra pa kthyer. Merr 1 hektar tokë. Po ka ti sa. Po në çopse ja u gjente, ja u gjente, ja u kthente 12 milion lekët. Ja refuzonin, thoshin ja jashtë afatit. Jo më i sekuestronin, më sepse qëllimi i këtyre nuk ishte ti merrnin borxhin për t'ia kthyer bankës. Qëllimi i këtyre ishte ti zhvasnin. Se kjo ishte karremi, ishte karremi. Ky ishte kredia e bankës ishte karremi. Ky kishte hyrë në rrjetën pasaj të mikrokredive, të cilat nga java në javë pesfishohen, 10 fishohen në progresion, në progresion geometrik. Geometrik dhe shkonin deri në 500 fish duke bllokuar pronat. Kjo ka një përgjegjësi për te individit se duhet të kesh parasysh dhe një gjë se kur e shikon nga jashtë thua shikosh përgjegjësi, ti merr një kredi, normalisht duhet ta shlyesh. Kjo është rol grapitqar, ku ata i vinin syrin njerëzve të cilët nuk ishin në pamundësi. Prandaj banka ka një element filtri. Do të thonë, nëse ti nuk ke një punë, nuk ke mundësi ta kthesh kredin, nuk ta jep kredin. Këtyre ju jepeshin kredit, pra dhe ky është roli grapitqar i njerëzve që në kapitalizëm dalin për të fituar lekë. Dhe këtu është roli i shtetit pastaj. Pra këta njerëz ishin ndoshta njerëz më vulnerabël, e para sepse duheshin kredi konsumatore, pra ato se janë as kredi investimi jo, pra kredi konsumatore do thotë. Shumë të vogla për të kredi për të dalë nga situata, ke i hall, të bjen një problem në shtëpi,
nuk gjendot borxh, do shkosh ti marrësh te banka pa kolateral, pra pa lënë asgjë garanci. Këta janë, kjo është kategoria, pra njerëz në hall. Këta njerëz në hall ishin lënë përballë grabitçarëve pa mbrojtje, njësoj si me piramidat e 97-s, 95, 96, 97. Njerëz pa kulturë ekonomike përballë disa grabitçarëve që i miklojnë. Tani këto gjëra ndodhin në kapitalizëm. Dhe në fakt nuk ndodhin në Shqipëri, ke edhe në vende të tjera. Dhe këtu është diferenca, çfarë bën shteti? Pra shteti duhet të mbrojë sidomos qytetarët më vulnerabël që nuk e kuptojnë se si veprojnë këto mekanizma. E para, e dyta, ai parlamenti sa bën rezoluta antikorrupsion etj., duhet të sigurojë që legjislacioni është i tillë që të mos kenë fush veprimi struktura të tilla. Pra këtu është falimentimi i shtetit, sepse shteti ka mendjen ata që praktikisht elita politike, po nga kryeministri e poshtë, majoranca në parlament gjithashtu, nuk e kanë mendjen si me shërby qytetarëve më vulnerabël, si me mbrojtë qytetarët. E kanë mendjen me 10.1.4 në buxhetin e shtetit. Kjo është e para. E dyta është kultura e vjedhjes. Edhe ai zyrtari që shkë hipoteka dhe ky dhe ai në vend që ta shohë përgjegjësinë institucionale e ka mendjen marrë të lekë të veta. Dhe pjesa tjetër, pasi që këtu është nga pamja ideologjike e politike, është çfarë ndodh kur ne privatizojmë shtetin. Përmbarusi ka qenë shtetror. Ka pas shumë probleme. Të zvarritet, kryonte probleme e tjerë, po ai nuk kishte një incentiv private për të shkuar me bllokut prona tjetrit. Duke privatizuar në shërbimin e përmbarusit, kemi kriju facilitet, pra shumë çështje ekzekutohen shumë më shpejt, ke kriju edhe këtë problem. Që përmbarusi, në vend që të jetë si përfaqësues i një hallke shtetërore, sidoqoftë sa do e privatizuar, del në treg si mafioz, si këto banda që dilin mirë për të marrë 20 lekët. Dhe këtu përmbarusit ishin pjesa më e rëndësishme e gjithë skemës. Përmbarusi në këtë rast është ai vrasësi me pagesë, ke vrasësh? Ai do të ekzekutojë dikë dhe merr këtë që ka licencë për të vrarë këy. Dhe ky merret dhe ndërkohë përmbarimi, ekzekutimi i vendimeve është një nga funksionet bazë të shtetit. Funksion është funksion publik. Pra ti ke një vendim gjykate, është hallka tjetër është zbatimi i kësaj. Asnjëri prej këtyre s'janë vendime gjyqësore këto, ëh? Jo, dakord, dakord, po e kam fjalën si koncept përmbarusi. Pra privatizimi i këtij shërbimi, shikoj, ke vende të tjera që kanë privatizuar burgjet. Një shërbim publik si burgjet e kanë privatizuar. Çka kanë vënë re është lidhje pronari i burgut me sherifin e zonës që të futesh më shumë njerëz në burg. Por ky është problemi kur ti krijon incentiv private në disa sektorë që nuk duhet të jenë përfitim. Pastaj ke tregun që të konkurrojnë çezin njëri domati e tjetri televizor, tjetri të japi shërbime, masazhe etj., por këto janë shërbime publike. Kur këtu futet qëllimi i fitimit, kjo pastaj është një nga deformimet. Prandaj na duhet nëse un jam idesë që disa gjëra që janë funksione publike nuk duhet privatizuar kurrë. Si kemi parë në shëndetësi, për shumë, që aji niset nga incentiva për të fituar në shëndetësi, dhe pastaj fillon edhe rezultatin e kemi parë, dhe thënë që vdesin njërës, jo për teknologjis, po sepse nuk ngopen këta që kanë marë tenderat. Por edhe në vënde që ka pra privatizim të shërbimeve publike, duhet garantohë që ke i shtetë fort me institucionet që kontrolojnë, se në të ndryshe, ndodhë kështë ndodhë i këtu. Qa nuk shkon në këtë aspekt ligjor apo po qartë. Se është një kontrat. Unë do ta ndaja në dy. Do të jap lek borxh, do mi kthesh. Gjithë te kronologji historike të marrjes dhe dhënies së kredive pa kolateral, mikrokredive. Do ta ndaja në dy momente. Ku qëndron shërbimi përmbarimor dhe ku qëndron fakti që a mund që një shoqëri përmbarimore të japi kredi apo jo? Ç'ndodhi në rastin konkret? Shërbimi përmbarimor është shërbim publik që varet nga Ministria e Drejtësisë dhe privati, por që nuk ka mundësi të japi para me interesën. Dhe këtu ishin atë gjensit e mikrokredive, të bankat e vogla. Detyrën për ta kontrolluar mikrokreditin e ka Banka e Shqipërisë. Detyrën për ta kontrolluar shërbimin përmbarimor e ka Ministria e Drejtësisë. Në rastin konkret, ajo që nuk ka realizuar detyrën e vërtet të dhënies së mikrokredive me interesa e tjera, është
Banka e Shqipërisë. Tani, ta ka përsej këtë situatë, kjo është e vërteta. Nuk është lënd e SPAK-ut, për është lënd e Prokurorisë Tiranës. Vepra e mashtrimit, ta dini. Pra nuk është SPAK-u ai që është investuar në hetimin e kësaj gjëje. Pse institucionet ndërkombëtare do t'i japin shpjegim? Përpiqen që të evokojnë tek vendet në zhvillim dhe tek vendet e tyre që mandatet e funksioneve kushtetuese të jenë sa më të vogla në kohë. Sepse përndryshe kur janë mandate të gjata, drejtuesve të mandatuar për shkak të kushtetutës dhe produktit të parlamentit nuk i shijon më paga, por kërkon të kapi edhe një gjë. Dhe tek ne për më tepër të mandatuarit që ndojnë nga 2 mandate. Pse jo 3? Po pse jo edhe 4? Sepse ky vend këto mandate pjell. Atëherë duhet domosdoshmërisht që secili dhe një kryeministër dhe një guvernator banke etj. Të gëzoj vetëm një mandat. Po nuk u bë kjo, ne do kemi të njëjtit njerëz, jo për 1, 2, 3, po për jetën. Enveri ishte madh se mori një mandat e nuk u zgjodh më. Nuk bënte më zgjedhje. Po këta të bëjnë një herë në 4 vjet zgjedhje, një herë 7 vjet ta prapjan. Dhe kur ja u bën mandatin 7 vjeçar, edhe këta bëjnë 2 nga 7, 14, ça do të mos të bëjë mikrokredi? Po ai të bëj mikrokredi nga e shoqja ku nati, vllai dhe motra sa ti doj qefi ore, sepse ai e ka do ai e quan bankën produktin e vet. Dhe sa ko banka, guvernanca e bankës, bordi, nuk i kontrollon këto, çfarë do të thënë? Do ta gjejmë ne këtë gjë? Shërbimi përmbarimor është i fundit fare që e bën këtë gjë. Çështja është ku ka lindur ideja, ku ka lindur ideja. Dhe ideja ka lindur tek ata që din të japin lek edhe të marrin lek. Se kush janë këta? Ju zoti Babarama, dini si dhe ne, ata që i japin lek edhe marrin lek. Shërbimi përmbarimor në fund fare dhe të merr një telefon, të bie urdhrin e ekzekutimit etj. Këto janë momente të karakterit formal o juridik. Momenti themelor është zbatuesi. A kemi truri është gjetur? A kemi autoritete ne që të kontrollojnë gjithë veprimtarin mikrofinanciare në Shqipëri? Këto janë banka, drejtoria e pastrimit të parave, Ministria e Financave, Policia Gjyqësore, që është sektori për krimin financiar, Prokuroria, një seksion më vete, etj. Po kjo gjë erdhi dhe u hiperbolizua kaj shumë sa po merrte formën e piramidave, por jo nga shërbimi përmbarimor, nga shërbimi i mikro... U hapën të gjithë, si shu hapën zyra. Ishte pjesës në gjirit. Janë bashkë, sepse pa trembje... Da ta krijuan këtë. Pa një i tjetëri nuk bëjnë ata. Sepse, shiko, përmbarusi përdore për ta tremb, dhe për e thëtë ashtë nga ky hall i madh, ti del, po more këtë mikrokredin. Dhe në kushtet e mikrokredis, nuk ishim më kushtet e kredive të bankave. Në momentin që ka hyrë mikrokredi, kërën pus pasaj dhe nuk del më. Këndështrimi jytë, zoti Bozo? E para është të mërësisht që cusë e fakti që këtu, si pas raportimeve, sepse statistika unë zyrtare nuk kam digjuar nga institucionet, preken rreth 100.000 shqiptarë. Praktikisht kemi bërë me 100.000 familje. 100.000 familje janë ndoshta 15% e populatës Shqipërisë. Edhe më e rëndë është fakti që preket një shtres e cila ndodhet në pamundësi ekonomike. Nuk kemi të bëjmë këtu asë me shtres lartë, asë me shtres mesme, pra preken fakirët ose nivellet të lojë. Unë jam dakord me avokatin për ta parë çështjen atje ku ka lindur dhe jo kush është, le të themi, instrumenti i fundit që ka ekzekutuar. Përmbarusit janë atje për të bërë punën e tyre, nëse ka pas një mekanizëm që ka incentivuar këtë, por mekanizmi është kriminal. Gratska që i është hapur këtyre familjeve është e tmerrshme. Janë njohur, siç e shpjegoi edhe zoti Ikia, siç kemi edhe ne informacionet, dhe pastaj kanë kaluar, janë blerë kreditë këqija nga bankat e nivelit 2 te institucionet e mikrofinancës. Sipas të dhënave të shtypit, këto institucionet mikrofinancës, institucionet financiare jo bankare quhen këto, nuk janë as të autorizuara, ose më saktë nuk kanë qenë në atë kohë, 2015-ën, 2016-ën, mos gaboj, nuk kanë qenë as autorizuara për të menaxhuar blerje, për të
bërë blerje të llojit. Në çfarë legjislacioni kanë funksionuar? Me rregulloren e drejtën tregtare për të marrë borxh për borxh individual? Jo, të drejtën për të blerë borxhin e një kodit civil, në mos gaboj. Pra është një drejtë e rregulluar në mënyrë të gjerë. Është operuar kjo gjë, pra është blerë borxhi nga banka niveli 2 te institucioni financiar jo bankar, kur në licencën e institucionit financiar jo bankar, lëshuar sipas rregullorës Bankës Shqipërisë, ky aktivitet nuk është i përfshirë. Dhe kur institucioni financiar jo bankar mund të lëshonte mikrokredi, në mos gaboj deri në shifrën 6 milion lek vjetra, në mos gaboj. Në kohë që sasia borxheve të vlera ka qenë 1 miliona euro. Dhe këto institucione pastaj kanë futur në qark 100.000 individ me sa raportohet. Pra, qartazi këtu kemi të bëjnë me një problem shumë të madh në rolin e regulatorit, që është Banka e Shqipërisë. Tani unë nuk e njoh çështin mirë, as institucioni bankar tullësi shumë mirë, se nuk e kam atë njohuri, por është shumë e domosdoshme që A, prokuroria të shkojë deri në fund se çështja. B, jo vetëm që ata që qartazi janë marrë me këtë skemë mashtruese të përballen me ligjin, por mbi të gjitha, çfarë do bëjmë ne, që çfarë do bëjnë institucionet që kjo gjë mos përsëritet më nesër. Edhe nëse këtu ka përgjegjës nga Banka e Shqipërisë, ata të shkojnë patjetër atje përballë ligjit. Por nëse është një pjesë e stacioni, një zonë gri e stacionit. Pikërisht do të pyesja don, ka zonë gri, ka diçka që duhet ndryshuar në legjislacion apo don Banka e Shqipërisë nuk ka funksionuar? Zoti Babaramo, me sa kam lexuar, Ministria e Drejtësisë nuk ka funksionuar. Kjo është një çështje që nuk ka qenë kompleks. Ka shumë diskutim. Unë për veten time nuk jam përgatitur profesionalisht të jap një përgjigje, edhe nuk jam supozuar të jap një përgjigje. Besoj që hetimet e prokurorisë do i shkojnë. Por ajo që e para, përgjegjësit përpara ligjit, të gjithë përgjegjësit, çfarë thotë niveli. Dhe e dyta, forcimi rolit të regulatorit, në mënyrë që nëse konkludon prokuroria që kjo gjë ka ndodhur jo për arsye të tjera, vetëm për legislacion të mangët, të pa plotësuar fusha gri, të mbivendosjes kompetencave, mos parashikimit të lëndor, atëherë kjo gjë duhet me shpejtësi të rikuperohet. Dhe nuk ka nevojë të shko shumë larg, shikoj se si vendet tjera të bëhen, se kanë të zgjidhur, e kanë të rregulluar dhe e kanë të zgjidhur këtë mikrofinancën, sepse mikrofinanca është element shumë i rëndësishëm financimi në të gjitha vendet e bashkimit evropian. Por elementi tjetër shumë shqetësues, unë do të thoja është fakti që për çfarë arsye Banka e Shqipërisë është dashur kaq kohë të veproj. Unë pash, mos gaboj, para 2 ditësh apo 3 ditësh u mor vendimi për heqjen e licencës këtyre dy prej këtyre institucioneve të mikrokreditit, heqjes së licencës për shkelje të nenet që ka lidhje me etikën e ku diun çfarë. Raportimet kanë qenë atje. Raportimet kanë qenë atje, kanë qenë prej vitesh. Ka pretendohet që ka dhe një, jo pretendohet, po është e qartë që ka pasur një raport të Ministrisë së Drejtësisë mbi shqetësimet tek kësaj çështje, kjo çështje është sjell disa herë bank në Shqipëri. Pra, qartazi ingranazhi nuk ka vepruar. Ingranazhi nuk ka vepruar ose për përgjegjësi personale, ose për përgjegjësi të, le të themi, të mpleksur me faktin e mos parashikimit ligjor apo zonave të paplotësuara. Kjo gjë duhet të jepet përgjigje dhe duhet merren masa që gjëra të tilla mos ndodhin më. Dhe duhet ushtruar presion pozitiv në prokurorinë që kjo gjë të shkojë. Dhe politika them që duhet të flasë më shumë për këtë çështje. Ne jemi të kapur kaq shumë politikë në ditës, ju vetë çështjet e parë, këtë e them për gjithë ne konsumuam rezolutën, që rezoluta në fund ditës shkruhet dhe ngelet atje, por përsëri bëhet shumë mirë që e bët çështje këtë. 100.000 shqiptar kanë ngecur në këtë rrjet. Kanë ngecur në këtë rrjet dhe është stres i madh dhe problem i madh për jetën e tyre. Është mentor çfarë do të ndryshoj? Leta shikojmë pak edhe në anën tjetër, derisa si jemi as prokurorët as gjykatësit e kësaj çështje këtu, por duhet shërbej kjo edhe si një lloj alarmi për njerëzit, nuk mundet të shkosh, të marrësh kredi, thjesht firmos një copë letër aty me kartën e identitetit, sepse nga këto jepen kredi, dhe thotë ma qo kartën me fotografi. Mund të bëj vetëm një ndërhyrje për këtë, nëse më lejon. Qeveria shqiptare ka një institucion që quhet Agjencia e Mbrojtjes së Konsumatorit. Dhe në Agjencinë e Mbrojtjes së Konsumatorit supozohet që të gjitha kontratat kolektive të këtij lloji, të shitjeve, të blerjeve të tjerë, kanë një paraprakisht. Tani është shumë e thjeshtë
është pak e vështirë që të edukosh çdo njërin prej qytetarëve që merr kredi për të lexuar në fund të ditës një kontratë juridike, por prapë institucioni i mbrojtjes konsumatorit nuk ka funksionuar. Sado që bie përgjegjësia mbi atë që mashtron apo ngrenë një skemë mashtrimi posaçërisht, njerëzit duhet të jenë të vetëdijshëm që nëse ty të duan 2000 euro për të mbaruar të hallin që thotë Shabani, nuk mund të shkosh atje, mbarosh ato parat, mbarove hallin edhe s'po ti kthej më. Kjo është tjetër gjë. Pastaj për te faksë çfarë ka kurdisur ai me pas Telbiesh nuk duhet me shku fare atje se ato 2000 do bëhen 20, ky është problemi. Jo, më jap, s'është. Sepse këto mikrokreditin e ka gjithë bota nuk ka. Norma e interesit është jashtëzakonisht e lartë. Jo, më jap. Ato janë shpikur si skema për të kredituar në mënyrë të shpejtë, përmbushje nevojash të momentit. Por edhe kreditet këqija që janë akumuluar nëpër banka përmes të njëjtës mekanizme, shkoi marr, nuk i kthej paratë, po çfarë do marrin, çfarë do bëjnë? Unë do ikë jashtë shtetit, thotë ai. I lash fare këtu. Po ndodhin këto. Po ndërkohë letrat mbeten aty. Kështu që e gjithë kjo histori edhe duhet shërbej edhe si mësim për njerëzit që nuk ka para qyl që ti shkosh ti marrësh atje apo mbaroj punën edhe po iki. Pra ti frynde kosit herë tjetër. Absolutisht po. Dhe më thënë, ka një histori këtë vend edhe mbylla. Kur ka qenë Berisha në qeverinë e parë, ngriti një banka bujqësore, që do mbështes të fermere për të marrë kredi, për të zhvilluar ferma. Dhe u turën të gjithë qatarë, me kredi e blej Benz 220 në vend të traktorit, s'kishin që t'i këthenin, dhe në pamundësi për të marrë shpirtin qatarëve, falimentoj banka. Dakord. Shikoni, duhet jemi ndershme. Ne të gjithë nga njëherë kemi firmosur një jetën tonë disa lloj kontrata që quhen kontrata kolektive, të cilat shtypen me një gërm kaq të vogël dhe që ti në fund ditës fillon ta lexosh atë dhe pastaj përfundon që i kalon gjithë faqet. Policat e sigurimit, gërmat e vogla i kanë. Do të jetë një gërmat e vogla, sigurisht. Teknologji e tillë do të jetë. Dhe domethënë duhet të jemi të vërtetën, të gjithë hedhim firma pa i shkuar deri në fund kontratës. Ja, etiketa e produktit ushqimor. Me të thënë, absolutisht, me të thënë këtë, duhet të themi që ka institucione të këtij vendi që kanë për detyrë këtë gjë. Dhe këto kontrata, edhe sipas kodit civil, nëse janë kundërshtim me ligjin, konsiderohen pa lishme. Të paktën kultura ime e pakët juridike mendoj që jam i sakt në këtë gjë. Prandaj situata tilla me mashtrime, me institucione, me zona gri, supozohet që një krizë e tërë financiare e nisur në Shtetet Bashkuara në fund të 2007-2008-s, erdhi pikërisht nga bashkimi i konceptit bankës tregtare me bankën e investimeve. Do thënë ka debat të madh për këtë gjë. Këto gjëra kanë për të ndodhur gjithmonë. Dhe prapë u bashkuan pavarësisht se u ndan. Clintoni i bashkoi. I kishte ndarë Reagani, Clintoni i bashkoi. Por tuti e kësaj, këto gjëra do ndodhin. Puna është për çfarë arsye duhet pritej vite të tëra që të mbushej me 100 mijë njerëz të rënë në rjet kjo histori, kur raportet, shqetësimet, denoncimet prokurorit të Tiranës, ndoshta edhe agjencia e mbrojtjes së konsumatorit, se nuk e di, mund të kenë qenë atje. Për çfarë arsye duhet vinte puna deri këtu? Pse nuk kanë vepruar institucionet përpara kur materialin, lëndën e parë kanë patur atje? Kjo është ajo që mua më shqetëson. Dhe mbi të gjitha çfarë do bëhet që mos përsëritet më kjo histori? Pa dyshim, përgjegjësia individuale nuk duhet shmang në asnjë rast, se kemi bërë njerëz stritur, por e theksoj që ne prandaj ndërtojmë shtet që të na mbrojë, të mbrojë qytetarët të cilët nuk kanë kulturën e nevojshme ekonomike, të mbrojë qytetarët të cilët në kusht e presioni një hall i madh kanë një optimizëm që ndoshta nesër do bëhet më mirë, futen në këto spirale dhe me zordalin, prandaj ndërtojmë institucione, prandaj ndërtojmë ligje. Që në këtë pikë praktikisht unë jam i idesë që përgjegjësinë do ta kemi këto institucione dhe nuk kemi. Pra këtu janë dënuar përmbaruz subjekte private, këtu përgjegjësia do të vijë nga lart poshtë. Sepse praktikisht është një skem që është një grop ku janë hedhur shumë para. Edhe unë kam dyshimin tash nëse janë 100 mijë raste, sur nga 1 mijë euro të kenë marrë ata, u flasin për qindra miliona euro. Pra, unë dyshoj që qindra miliona euro këtu kanë kaluar në hundën e zyrtarëve të nivelit dorës dytë. Kjo është një mega skem korruptive dhe përgjegjësia duhet të ishte shumë më e lartë. Nuk e shoh. Ja kanë hedhë dhe kësa radhe. Dhe kjo pa dyshim i kryon ato kushtet e pandërshkueshmërisë. Në momentin që ja hedhë
ja hedh një herë, ja hedh dy herë, do ngresh një skem tjetër. Dhe fatkeqësisht gjithmonë korrupsioni e paguajnë njerëzit më të varfër. E paguajnë njerëzit janë më vulnerabël në shoqëri. Prandaj në disa raste na duhet ndërhyrje politike, në disa raste duhet ndërhyrje shumë të thella. Disa institucione duhet të jenë publike, disa institucione të tjera duhet të jenë private. E qartë. Ka vend për ndryshime legislative? Shiko, për shkak të kohës kur ne jetojmë dhe orientimi drejt së cilës shkojmë, ka gjithmonë nevojë për ndryshime të karakterit ligjor. Se Europa njërë është shumë erë me zhvilluar ane dhe ne aspirojmë për të vajtur atje, për afrimi ligjor është një detyrë që nuk mbaron kur. Nuk mbaron kur. Ata i kanë kaluar këto periudha të nxehta që ne po kalojmë. Dhe padyshim edhe ligji për bankën edhe ligji për pasimin e parave ka nevojë për të pasuruar sepse në mënyrë të përditshme dalin gjëra të tilla nëse janë të vërteta. Kështu që asnjë nuk mbaron ky impenjim. Problemi është se sa mobil është institucioni vet për të artikuluar këtë gjë dhe për ta kërkuar para kuvendit. Dhe se sa mobil është kuvendi për t'u përshtatur për afrimin ligjor. Por duke ngritur se bien përsëri tek fillimi, duke ngritur komision, mbi komision e të tjera të tjera, ti u mbet edhe vlerën e komisioneve ekzistuese tradicional të kuvendit, siç është komisioni i ligje apo komisioni i komisionet të tjera, të cilat mund të shkojnë ta çojnë produktin në format ligjor, në reformim ligjor. E qartë. Tema e fundit që kisha parashikuar për sot ishte vazhdimi i turit të Ramës në vendet ku është përqendruar diaspora shqiptare. Një të diel më parë ishte në Athinë që shkaktoi goxha polemika, si në Athinë ashtu edhe në Tiranë, ndërsa dje ishte në Milano. Mentor, ky tur është hapje fushatës elektorale, apo është thjesht ashtu si që ka thotë Rama do që të ngrëm dignitetin e shqiptarëve të... Tashi, për që është digniteti, ata që janë ndeja kanë ngritur vetë, se pa tishe për të ngritur ne, a ishme shumë qeverit në Shqipëri, kur kanë patur nevoja, ata nuk e kanë djerë, asë ka e patur shtetë, asë ka e patur qeveri këtu, në Greqi, sa herë mërzitesh politika greke, i fusë një fshes, ngarkonte me autobuza me trena, dhe i shkarkonte në kakavije në kapshticë, pra emigrante përdoreshin si instrument të luftës politike. 3 dekada më parë, jo tani. Po jo, s'ka qenë 3 dekada më parë, po ka qenë edhe më mbrapa, po gjithësësi. Pra, për çështje digniteti nuk ka vend. Unë i shikoj me përmbajtje krejtësisht politike, këto ture, do të ishte absolutisht normale që politikanë të nivelit më të lartë shkojnë dhe të zhvillojnë takime të ndryshme pa që nevoja kaq pompoze, sepse jemi një popull gjysma e cilit jeton jashtë territorit shtetëror të Republikës dhe padyshim për ata njerëz që janë atje dhe gjithmonë janë ndjerë të braktisur pa shtetin e tyre dhe pa mbështetjen e shtetit ku janë vendosur, e janë të zazmon fakti që ka ardhë kryeministri i vendit. Ajo që unë shikoj, apo që mendoj, është fakti që këtë tur mund tjetë pararëndje e fushatës elektorale, por që fillon nga jashtë dhe kjo mund paralajmëroj futjen e votës e migrantëve në ligjin apo në kodin zgjedhori cili nuk po shtyhet që nuk po shtyhet për para. Vota migrantëve është një detyrim gjyqësor, sepse është vendimi gjykatës kushtetuese që duhet të ishte implementuar që në 10 vjetor brenda vitit 2023. Nuk është bërë, komisioni i posaçëm e mbylli mandatin pa ndryshuar asnjë presje në ligj, është kriju ky komisioni që ende s'ka vënë akoma edhe ky një tull, po gjithsesi këtë shikoj si një përpjekje për të testuar në një farë mënyrë edhe atë gjendjen e emigrantëve, nga janë, nga si janë, çfarë mbështesin, çfarë... Një provë force elektorale. Po është një lloj testi. Po kjo që... don, se për hir të vërtetës don
kemi parë do në skena entuziaste, ky që është dakord është produkti propagandës, por këta kam pritur kryeministrin apo e vendit AM, apo kam pritur kryetarin e partisë pushtet? Shiko, po të mendosh, janë njerëz që jetojnë jashtë, u mungon, qoftë edhe se mund të shkuar edhe për noizin, ëh? Simbolike, këngëtarët që njohim ne këtu janë bërë super të pasur duke shkuar duke dhënë koncerte me këngë tallavaje, mjafton vetëm një flamur shqiptar sipër supeve dhe lëshohen ata të zinj të etur për pak ngjyrat dheu, frym nacionalizmi. Prandaj dhe është abuzu kaq shumë ngjyrën e kuqe aty, bluza, flamoj, shqiponja, etj. Dhe kjo është një gjë që normalisht i ngre pak adrenalinën dhe emocionin njerëzve që janë atje. Kjo gjë përdoret nga njerëzit e PR-it duke i dëndër me flamoj atje dhe kjo e ngre çik jo autoritetin, por ngre moralisht njeriu që asnjëherë s'ka parë imazhin apo atë kryeministrin që e shikon vetëm në televizor, ta shikoi ti shkoi atje në qytetin ku ai jeton dhe thotë ka ardhur kryeministri i vendit tim. Pastaj se si merret ajo dhe përkthehet apo shitet këtu që emigrantët mbështesin qeverinë apo nuk mbështesin qeverinë, është çështje perceptimesh, por jashtë ka absolutisht lënd elektorale pa fund, sepse nuk është ezauruar asnjëherë, fushatat elektorale nuk janë zhvilluar në miniatur, kryesisht në Greqi, sepse në Greqi ka patur emigrantë që ditën e zgjedhjeve kanë ardhur, kanë votuar, përse nga vendet tjera nuk vinë për shkak të kostos. Ajo që do duhet të bëhej, ishte që të kishte së paku një premtim për votën, për derisa po i shkon, po i takon, por Rama e ka devijuar me shumë diplomaci dimensionin e votës, thjesht ka shkuar të flasë si kryeministër, njerëz të cilët iken me gomone, me anije, tani janë faktor, janë shndruar në biznesmen, në njerëz që futen karrierën politike, etj. Pra, ka zhvilluar një takim jashtë dimensionit politik, por që padyshim që unë mendoj që zot sondon dimensioni politik. Shiko, fjalimet e Ramës, po ti shohësh të shkëputura, janë optimiste, jo optimiste, po kuptimin të krijojnë një lloj emocioni. Pastaj bësh një hap brave të shohësh ky që po flet, është kryetari i PS-s vitit 2013 apo është kryeministri në vitin e 13 të qeverisjes? Sepse të dalësh dhe takosh shqiptarët në diasporë, sidomos në vende ku ka shumë shqiptarë, duhet të shkosh o me një bilancë, çka ke bërë ti për ata, o me një premtim, me një ftesë që hajde në Shqipëri. Do të thënë, dhe duke i thënë pse duhet vinë ata në Shqipëri. Dhe unë nuk shoh që bën asnjë nga këto. Pra çfarë do kishte bërë një kryeministër i përgjegjshëm? Do kishte shkuar atje, kishte thënë, shiko, në 10 vjet, në 12 vjet, 13 vjet, kemi bërë këto gjëra për ju, përmes ambasadave tona këtu. Kemi, në qoftë se do të rini këtu, ju do ta keni gjithmonë shtetin tuaj që ju mbështesin. Ai ftoi që të kthej. Ja, një sekond, një sekond. Dhe të vinin në Shqipëri, vinin në Shqipëri sepse kemi 1 2 3 4 5 politika për ju. Ai dhe kur e përmendi këtë në Itali, e përmendi, hajde bërni pushime. Pra, domethënë, ikni si shqiptar, ikni si punëtor, ikni si kontributor, ikni si bashkëpronar të Shqipërisë, edhe ktheuni si turist. Ke rezortet që ndërton këy me oligarkët. Që në këtë pikë, kjo është pjesa ulurice. Pra një njeri që edhe në këtë proces po i përdor ata. Dhe në vend që t'ju japi një të drejtë kushtetuese që ata të jenë pjesë e politikës së Shqipërisë duke votuar, unë besoj që plani është i përdor ata për votën që ata kanë në BE. Pra, se ka fare me qitje këtu, në kuptimin, plani do të ndikoj në zgjedhjet respektive? Po, më do të shkoj në Itali, do të shkoj në Greqi dhe t'i thotë kryeministrit aty, që shiko se unë kam 700.000, 200.000, 300.000 vota që mund të t'i përdorë, kujdes kur merreni me mua. Kujdes kur ju ambasadat tuaja këtu mbështesin reformën drejtësi, kujdes kur ju më bëni presion këtu aty, sepse unë jam faktor në shtetet tuaja. Pra në vend që t'ju garantoj shtetat si shqiptar votë në Shqipëri, tento të përdori votën e tyre atje për politikën e këtij personale. Që në këtë pikë, kjo është në vetvete është një lloj ekspozimi të një njeriu që nuk merë përgjësit që i takon si drejtu si një këtë shteti, por si një politikan që ka vetë malë në vetë edhe në kurrisë të kombi shqiptarë, edhe kur ata ka një nga tje. Pra,
shkon atje, çka t'ju marr i atyre, jo çfarë t'ju jap. Kjo është fatkeqësia. Pa një kryeministër do të ishte sjell krejt ndryshe. Vazhdon. Ajo që mua më bën, nuk po them çudi, po le të them është rëndësia shumë e madhe që opinioni publik tu i ka dhënë të dyja takimeve. Duke parë përmbajtjen e takimeve, pse un jam me Endrin kur thotë që kryeministri në mënyrë absolute ka, jo thjesht drejtën, ka detyrimin që të shkojë, takojë emigrantët shqiptar kudo që ndodhen, dëgjoj hallet e problemeve të tyre dhe të bëjë çështë e mundur, nga njëherë gjëra realizohen, nga njëherë gjëra nuk realizohen, me qeveritë përkatëse për të lehtësuar atë që ai ka dorë të lehtësoj. Në 40 minuta apo 45 minuta fjalë të Edi Ramës, në fjalimin e tij me shqiptarët e Italisë, Milano, do shikoni, unë e dëgjoj me kujdes. 99% kohës i ka referenca poetike, mitologjike, përmendet Enea, përmendet Andromaka, përmenden... Cicerone. Nuk e di. Dhe vetëm një fjali ku fillon dhe flet që shpejt do realizojmë marrëveshjen e pensionave dhe këtu kujdeset ta japi komplet si kontribut. Në fakt, e vërteta është që jo vetëm qeveria Rama duhet këtë bërë përpjekje, pa diskutim, por edhe qeveria Berisha ka bërë përpjekje, por edhe qeveria Nano ka bërë përpjekje të atë mundësisë të kohës që ka patur në marrëveshjen e pensionave me Italinë. Sigurisht do vinë çasti do realizohet. Pra, raportet të tilla të zhvendosjes foljes, ndërtimit të hartimeve, me një turbo folk, me një emocion poetik, ka thua se ti nuk e ka kryeministin për balë, se sa ka një... Ka qenë në kufit e nacionalizmit në Athin? Ja, një sekund. Në Athin ka qenë në sfidën më të keqe që e i ka bërë qeverisë Athinës, me dëm që shpejt do shpresoj ku. E pësojnë ata shqiptarë që janë atje. Një kryeministër i vendit si Shqipëria, ku ka 1 milion emigrant këtej, dhe afërsisht 1 milion emigrant, nuk mund dhe do të kurë. Kurën e kurës të përmend në atë gjuhë dhe me atë munges respekti ndaj qeverisë që i ka pritur. Dhe më e bukur ishte, personi, Edi Rama, mos harrojmë nga vjen, çfarë background i ka, është kryeministri i cili, do apo nuk do të censusi i tij, ka përzën 1 milion shqiptar nga vendi. 925 janë të dhënat, 925.000 janë të dhënat zyrtare të Komisionit Evropian. Të Eurostatit, Komisionit Evropian. Tani, ky shkon një thot edhe grek, edhe shqiptar me Greqi, edhe shqiptar me Itali, sa të nësë ju që keni ndërtuar jetën tuaj këtu. Jeni të mrekullueshëm. Haron të thot që i ka përzën. Ma di ishte historia e një njërit për e tyre pjesmarzve në takimin e djeshëm, që pësa rezultoj ishte vlaji Armando Subashit, kërë e bashkjarë këtë fjerit mos ka boj, së këshu doli, i cili pyetet sa ko keni këtu. Kam një vit këtu, i thot, po pres kryeministrin, po i njëti kryeministër që ja ka bërë jetën e pamundur në Shqipëri, nuk mund pritet me atë lloj entuziazmi dhe nuk mund përdoret kjo lloj ndjenje. Dhe pastaj bëri tjetrën, do të thon në mes fjalimit italianisë sulmoi përsëri greqin. Ku dështë të shkonte dhe çfarë dështë të bënte me këtë gjë, vetëm Edi Rama e di. Pa hyrë faktit pastaj se sa kishte marrë me vete. Në Greqi ishte shumë e thjeshtë, sepse ishin bërë kalkulimet dhe më shumë se gjysma asaj salle atje, ishte e mbushur me njerëz të ardhur nga gjitha administrata e Partisë Socialiste. Të gjitha pushtetet. Të gjitha bashkitë kishin profesitë e tyre, kanë qenë me numër, kanë qenë të sponsorizuar, duhet të hym edhe çështja e shpenzimeve, kush ka financuar, si u bë e gjitha kjo ndërmarrje. E njëjta gjë edhe në Milano, ndoshta jo në ato shifra, por në mënyrë absolute, të mbushi pallat sporti me 5.000 veta, 6.000 veta, a gjusë mështë t'i marrë nga Shqipëria, në i ko që në gjithë veriun e Italisë, jam 500.000 shqiptarë, unë nuk besoj që tregon shumë mi forcën e kryeministrit dhe forcën politikë e tjë. Ta vendosim si të doj, Edi Rama është po bën atë që a i ditë bëj, kjo është faqe. Kjo është faqe në gjitha konceptet, në gjitha format e shfaqjes, është faqe që edhe opinioni këtu publik të merret me Edi Ramën, edhe ata që nuk e kuptojnë këtë gjë thonë e mbështetën Edi Ramën, edhe ata që duan e kuptojnë, por nuk është pra ju thoni që është dhe një zhvendosje vëmendjeje nga një zhvendosje vëmendje nga ato që folëm në pjesën e parë të por ajo që më habit, edhe duke marrë parasysh
individin Edi Rama, formimin e tij dhe mënyrën se si çka ka bërë në politikë 10 vite, është që është shumë poshtë rolit tij si kryeministër, edhe si figurë politike në të gjitha fjalimet që mban. Lexoni kujdes fjalimet që ka mbajtur dhe në Athinë, edhe në Milano, të kuptoni që janë poetike. Nuk ka asgjë. Është një budallëk me brirë. Përveç spidave të kota, dhe që kujt ja bën dhe pse ja bën, dhe për çfarë arsye ne duhet shkojmë atje që të sfidojmë për gjëra që nuk kanë më sens. Domethënë, pse duhet i kujtojmë grekë fshesa? Për çfarë arsye bëhet kjo? Për t'i thënë Mitsotakisit që unë i zotroj këta njerëz dhe kujdes kur merresh me çështjen e Belerit, sepse ke zgjedhjet evropiane i ke në Prag dhe unë i çoj sa andej këtej, për çfarë? Vajti në Milano, çfarë i thoshte atyre? Çka ka realizuar ai për imagjinoni në një realitet të dytë, se është dhe kjo për të qarë e për të qeshur. Sikur në kohën që emigrantët shqiptarë shkonin nga Durrësi në Bari, me ato anijet, me 10-10 mijë, Italia të kishte në funksion një marveshje si që ka bërë sot me Edi Ramën. Me këta kishte me i vënd botës tret, që mund të ishte Maroku. Qëfar do ndodhë thema të emigrantë shqiptarë që ishin atje? Një pjesë të tyre, unë besoj kanë qenë sallë. Nuk do deportoheshin gjithë Marok në pritje të ku di unë çfar, tani, me çfar morali shkon atje? Ti sa po ke ndërmarë një marveshje, e cila është e pasër dhe e qartë për utilitetin politik tëndin dhe të askujt tjetër, do të na krijoj potencialisht një problem ekonomik, sociologjik, shoqëror, në vëndet ku ata do t'jenë, e nuk e di mende qa efekte shka, është pritur shumë keq nga gjithë organizatat e që mbrojnë të drejtat e emigracionit, të drejtat e njeriut, është kundërshtuar nga opozita, edhe për mënyrën se si e ka bërë të gjithën këto, dhe shkoni fletë atyre emigrantëve në Itali dhe i thotë, sa mirë që e keni kaluar ju këtu. Pa i thonë që me marrëveshjen që e bëri, sikur Italia ta kishte 30 vite më parë ta marrëveshje, 90% e atyre nuk do ishin atje, do ishin kthyer mbrapa në Shqipëri. Të vësh duart apo kush të pak. Tani shiko. Jo, doja të pyes edhe si ish ligjvënës, po edhe si jurist. Se kur flet për emigracionin shqiptar, tema më e dukshme, më e prekshme është e drejtë e votës, se ka dhe një vendim gjykatës kushtetuese. Në rrethanat e krijuara, ekziston mundësia që ata të votojnë, mundet ju krijohet kjo mundësi? Para se të shkoj tek ajo. Po. Nuk dua të jap ndonjë mbres politike të vizitave të kryeministrit në Greqi dhe në Itali, sepse me sa ndjej unë, shqiptarët, qytetarët shqiptarë, vështirëse përtypin të vërtetën. Dhe kur i flet për të vërtetën, më shumë e ngre tjetrin, do në duke sikur e shanë. Por tani ta ndërtoj të ndryshe fjalin. Për shumë mua më pëlqeu Rama se i mësoj emigrantëve italianë si të përgjirin emigrantë shqiptarë në Itali si të përgjirin italianë. Qek kualkoza. Më pëlqeu. Se shikon shtrëmër, do në, qa ke shikon, po e. Më pëlqeu. Qa ke qim shikon, po. Kjo më pëlqeu, se shqiptari parë që do të thotë në një italianë, në një barisi, koza që, a i do lajmëroj karabinerin, do të qojnë atje ku duhet, do. Në mënyrën e. Në Greqi u mësojnë në një gjë tjetër aty, duar të kjitën, ata të shkretet aty në Greqi, kurizi tyre e diçka e qërë. Edhe këtë me këto historit e Belerit e tjerve. Por një gjë është e vërtet që sajrë greket kanë dashur të pengojnë qytetarë shqiptarë në Kakavijë dhe në Kapshtisë, e kanë krijuar radhën sa i ka dashur shefi atyre. Dekord? Dhe ky s'ka ndryrë asë njërë, asë ministri jashëm, gjithë ta janë tërkonë, Po mundet domta një shtet normal, një shtet serioz, mundet të vinë vendosë reciprocitetin. Por duke mbledhur emigrantët... Dhe domë vinë kamionat që shesin malla greke në Shqipëri dhe blokojshin... Pra, kjo duhet të në vërteta, po të vërteta në Shqiptarë nuk e kanë qefë, kru që ti do luash me të gjenjeshtetën. Dhe i vajti në Greqi, luajti me sedën Shqiptarë, kru që ati i pëlqeu, atyre u pëlqeu, na pëlqeu me në neve... Po të këthemi të kë e drejta e votës. Nuk jam shumë simpatizante edhe përkras i të drejtës së votës e emigrantëve. Çka se tani po konsiderohet për shkak të vendimit të gjykatës kushtetuese, por edhe nga disa parti politike të reja apo të vjetra, po konsiderohet si kali troja, kali fituese, torja, si duash ti quhen në shah. Ne nuk garantojmë dot mbrojtjen e votës në Shqipëri. Jo të garantojmë votën në
e shqiptarve në Itali dhe në Greqi. Sepse të gjitha formatet e votimit nga emigrantët do kalojnë në një kanal qoftë edhe qeveritar, nga posta, nga ambasada, e tjera tjera. Do kalojnë, diku, ti pa garantuar, pa hequr dyshimin e votës shqiptarve në këtë teren, ti thua tani që të ngrenë edhe votat e italianëve në terenin e ambasadës tonë në Romë. Apo të konsulatës tonë në... Nuk është logik kjo. Shiko, e di kush problem. Jo, e kuptoj, kuptoj. Ju pasaj, po që se ju e garantoni, dhe i si e ka Adriatiku, e garantoni votën e qytetarëve shqiptarë në Stokholm, do më pa garantuar votën e qytetarëve shqiptarë në Berat, në Vlorë, në Fier, unë jam dakord me ju. Po, ka dy probleme. E para, këtu thelbi, nuk është që ne duhet garantojmë votën diasporës që të fitojmë ne. Ata mund që gjithë votojmë për Berishën, për Ramën, për kërë duan. Është e drejt kushtetuese e tyre. Pra nuk është çështja kush fiton, çështja është një drejt që ka çdo shtetas shqiptar. Dhe ne ja garantojmë atyre që kanë vrarë. Ata që kanë vrarë, vrasës me pagesë, për dhënuzve, hajdutve, që i kemi futur në burë. Një sekund. Ju kemi garantuar ja u çëm. Në parim është okay ai, po thot mos e ruajnë nëpër ambasadë. Një sekond. Pra ne ja garantojmë këtyre, nuk ja garantojmë atyre. Tani argumenti është që ne nuk mund të garantojmë të drejtë kushtetuese se do ta vjedhin. Po këtë argument e kemi edhe për Shqipërinë. Atëherë mos lëmë asnjë të votojë sepse do ta vjedhë Rama. Pra, këtu argumente që votat vidhen, janë sistematikisht në 30 vjet, vidhen edhe në Lushnjë, edhe në Fier, atëherë me që ne nuk e garantojmë dot, ta heqim të drejtën e votës edhe ta lëmë me short. Thelbi është, unë e kuptoj atë, por praktikisht shqiptarët e Kosovës votojnë me post. Shqiptarët e shteteve të tjera që kanë formuar shtete apo që janë si në rastin e Maqedonisë, Malit të Zi e tjerë. Thotë që posta janë patronazhista thotë. Po një sekond, bursa mund të jetë DL-ja, mund të jetë posta tjetër. Pra, mund të votohet elektronikisht. Po KQZ-ja thotë i ka kapacitet për të votuar elektronikisht. Ne të identifikohemi me celular. Pra, po i hym në këtë pjesë, dyshime sot e kemi për çdo gjë. Pra, sot nuk ke asnjë zgjedhje në 34 vjet që pala që ka humbë të ke thënë humba, çkam çaj bëj sepse atë nuk mi vollën votën. Shiko, Endi, nëse ne do flasim politikisht, okay, nëse do flasim juridikisht dhe formalisht është tjetër gjë. Sistemi elektronik i votimit. A ka pasur kontestime në mënyrë të prishur në Shqipëri? Po, atëherë ti mos votojmë as elektronikisht. Jo, më fal. Pra nuk ka asnjë palë zgjedhje, asnjë formë zgjedhje që palë që ka humbë të mos thotë që mi votën. Jo ka. Pra atëherë ku? Nëse politika nuk flet për vjedhje, qytetarët shqiptar shkojnë në votime dhe nëse politika nuk angazhon botën e krimit për t'i rekrutuar votën qytetarëve shqiptar. Në rregull, pra, a ndodh kjo sot? Ashtu. A angazhohen sot grupet kriminale? Atëherë të heqim drejtën e votës shqiptare. Jo. Se kemi arritur në limitet kohore të emisionit, po përfundojmë. Në kushtet e besimit të politikës ndaj njëri tjetrit, pa dyshim që këto do jenë rezultate kësaj gjëje. Por në kushtet e mungesës së besimit brenda vendit, ndaj votës, dhe të fillosh të luash tani me votat e qytetarëve shqiptar, Kozaçe dhe Kallaj Pojsesi, tani mua nuk më duket. Ky ishte emisioni për sot, duke falënderuar katër të ftuarit, ju uroj të gjithëve natën e mirë.